Zonja dhe zotrimin mbrëma, mirë se por i takohemi edhe sonte në debatin e mbrëmjes në A2CNN. Pa karige për mbys, pa flakadan dhe tymuese, por me bilbila dhe pankarta në duar nisi sot pasdite sesioni ri parlamentar. Protesta e opozitës është po ajo e vitit të shkuar, por sot ishte më moderuar, ndërsa blokoi presidentin Bajram Begaj, të cilit i a pamundsoi që të mbante fjalën në seancë. Kreu i shtetit priti disa minuta në korridoret e parlamentit, por u detyrua të largohej, ndërsa në llojë qëndronin edhe ambasadori gjerman dhe i Britanisë së Madhe. Begaj e lexoi mesazhin pak më vonë nga presidenca, ndërsa Gazmend Bardhi e konsideroi provokim për fshirjen e kreut të shtetit në një skenar të mazhorancës. Ai tha se opozita nuk ishte njoftuar as nga parlamenti dhe as nga presidenca për praninë e Begajt, i cili nuk ka qenë i pranishëm në asnjë nisje të sesionit parlamentar. Opozita thotë se betejën e ka me qeverinë dhe kërkoi nga Begaj që të mos keqpërdoret si fasadë për një normalitet të rrem nga parlamenti. Flamurnoka shkoi edhe më tej kur presidentin Begaj e cilësoi ministër të Edi Ramës. Pavarësisht kësaj, socialistët miratuan rendin e ditës në pak minuta. Ndryshimet në qeveri u betua si deputeti më i ri Plaren Dresa në një seancë e para ku mungoi Sali Berisha për shkak të izolimit në shtëpi nga drejtësia. Socialistët mendojnë se ndryshimi në rregullore do të disiplinojë mbarvajtjen e seancave. Por a do të jetë kështu kur bilbilat vijuan edhe jashtë sallës, por këtë herë edhe në adresë të Lulzim Bashës. Në këtë pjesë të parë të debatit për sonte kemi në studio zonjën Elisa Spiropali, ministre e shtetit për marrëdhënien me parlamentin, me mbrëmje dhe se vini. Mirë mbrëma Alba, mirë se ju gjej. Faleminderit që jeni këtu sot në rinisje të sesionit të ri parlamentar. Në fakt, ndryshe nga pritshmëritë, nuk pam ty mua se flakadane karrige përmbys, pra nuk ishte një deja vu e seancave të fundit, por gjithsesi protesta vijoi. Zotimi u përmbush ndonse në një formë më të moderuar. Besoni se u moderua në realitet opozita apo tashmë dhan ndryshimet e rregullores efektin e tyre, siç parashikoi sot edhe zoti Çuçi? Ndryshuan mjetet, po nuk ndryshoi thelbi. Ndryshuam mjetet se ne vërtet nuk kishim flakadan në kuvënd, po kishim bilbila zhurmus, për shembull. Apo nuk doli, le të themi, tymi nga sala e seancave, po sërish u formua një barikadë që ndante ne prej tyre, e sërish nuk mundëm të kishim një seancë normale parlamentare. Krahasimisht me flakadanët ishte më e butë opozita. Besoni se është tepur dhe është disi e trëmbur nga rregulloria e re që përjashton nga 2 deri në 6 muaj, apo janë moderuar qëllimisht dhe ky është një mesazh edhe në adresë mazhorancës? Unë uroj shumë që të jetë një reflektim mbi kotësinë e akteve dhe mjeteve të tilla, të cilat nuk të çojnë asgjikund, ashtu siç bojkotimi i parlamentit apo bojkotimi i zgjedhjeve nuk e qoj kërkund opozitën e asaj kohe, ashtu edhe mjetet të tila përveç se shtojnë irritimin shoqëror dhe popullor me përfaqësuesit e opozitës që nuk din çduan e nuk din si e kërkojnë, nuk bën gjë tjetër për ta. Unë uroj shumë t'i kthehen komisioneve parlamentare, t'i kthehen sallës seancës, diskutimeve, detyrës së tyre, dhe të jemi në atë sallë deputetë të cilët nuk përfaqësojnë vetëm as një njeri të vetëm i cili po vuan pasojat e veprimeve të tij, por qytetarët shqiptarë. Keqardhja e madhe, besuat e shpresuat se do të ketë një lloj reflektimi nga opozita. Në fakt, a do duhet kishte një lloj kuazi reflektimi edhe nga mazhoranca për hir të kërkesave mbi të cilat paktën e retorikën publike thotë se proteston opozita? Reflektim nga ana juaj, a do duhet ketë në mënyrë të barazlefshme me ta? Ne nuk kemi reflektim vetëm në ditën e seancës parlamentare. Sot ishte çelja e sesionit parlamentar dhe keqardhje e madhe që presidenti i Republikës Zoti Begaj nuk mundi të merrte fjalën në sallën e seancave. Kjo nuk mund të ndodhë dhe nuk ka si të ndodhë në një republik parlamentare me kreun e shtetit, atë që përfaqëson unitetin e popullit, por ai të paragjykohet dhe të largohet nga salla e seancave, sepse disa deputet të opozitës dhe jo të gjithë nuk lejojnë fizikisht me muskuj, me duar, me këmbë, me gjithçka tjetër
presidentin të marë fjallën në kuvënd. A e gjeni diku të drejt argumentin e opozitën se ishte një lloj provokimi për opozitën në prezenca dhe fjalla e presidentit aty, me qënë se nuk u lejua të mbajt brënda salës, por presidenti gjithës i ledzoj një fjallim më vonë nga presidenca. A ishte një provokim? Shkelje dhe atetat të kushtetutës e quajti Gazmend Bardhi, ndërsa Flamur Nokën, besoj e dëgjua se janë kolegët tuaj, detyrimisht jeni vigjilent ndaj tyre, e quajti një ministër të Edi Ramës, ministri e propagandës, me sa duket presin që të keni një ministri të re. Më vjen shumë keq që opozita përdor termat vjetër socrealist, që sot nuk kanë asnjë lloj peshe dhe kuptimi, çdo të thot atentator i kushtetutës. Presidenti kishte dhe mbajti, besoj edhe pas seancës, një fjalë krejt normale për nevojën që parlamenti të jetë funksional dhe të gjithë të marrin rolin e tyre, shumica dhe opozita, ashtu siç dhe i doli garant kushtetutës në një farë mënyre kur kërkoi të mbaj fjalën në atë kuvend që duhet të ishte mishërimi i sjelljeve më të larta etike, profesionale, njerëzore, politike. Po që atentat ka këtu? Atentat kushtetutës, atentat drejtësis, atentat fushës politike, atentat dialogut demokratik i bëjnë ata që nuk pranojnë të ulen në përtryeza dhe të jeni e bindur që ne nuk presim ditën e seancës, po jemi në komunikim të vazhdushëm dhe po mundohemi të kuptojmë se cilat janë pikat që na bashkojnë. Që e spero pari në komunikim me këmë, me cilën prej palve. Dhe që të mund të vim më afer një qëndrimi, do duhet që pjesët e opozitës dhe deputetët të kenë qëndrime të përbashta dhe përafruse, në mënyrë që dhe ne të mund të afrojmë qëndrimi tyre, po ne ende sot nuk kuptojmë se që kërkon opozita dhe pse kërkon me këto mjetët. Nuk e kuptoni ende, nuk i kujtoni komisionet e timore parlamentare të refuzuara, 8 për tyre, 3 për të cilave janë kushte për tyre këtyre normalitetit, dhe më pas sigurisht edhe komisioni reformës gjedore. A janë zotimet të mjaftueshme për të bërë anormale situatën në parlament? Jo, nuk janë ato kushtet, sepse kushtet fillojnë me pretendimet për kreun e grupit parlamentar, me përfaqësimin në Komisionin e Reformës Zgjedhore, me komisione hetimore për cilat ne as në konferencë kryetarëve, as në sallë nuk kemi patur mundësi të debatojmë mbi to apo të ndryshojmë objektet, sepse to janë alibi për mos t'u kthyer normalitetit. Po pse nuk i sfiduat me këto alibi të tyre, sepse kanë premtuar që do ta rikthej normalitetin ose përmbushën këto kritere. Edhe sot nga kjo studio nuk po i sfidoj, po i zgjas dorën, se nuk dua ta quaj sfidë, dhe le të vinë në konferencën e kryetarëve dhe le t'i parashtrojnë kërkesat e tyre për komisionin hetimor. Me ligjin e ri të komisioneve hetimore që duket se baritrandon dhe vështirëson rrugën për ngritjen e komisionit. Nuk e vështirëson rrugën, nuk mbyll asnjë derë, hap shumë dritare dhe mundësi, plotson ligjin. Dua t'ju kujtoj që ne komisionin për ndryshimet e ligjit për komisionet hetimore kemi rënë dakord me opozitën për nevojën e ndryshimeve të ligjit. Ligji ishte gjysmak, ligji vërtet parashikonte. Ishte i pandryshuar që nga 2003 dhe ishte një domosdoshmëri për ju, por nuk pranuat propozimet e opozitës. Dhe nuk reflektonte ala me shumë. Kishte dy drafte depozituara, ju e kujtoni zoja Tabaku dhe zoti Spahu. Qartë, të flasim me radhë. Pra, të gjitha palët bien dakord që ligji 2002 kishte nevojë për ndryshime. Ashtu siç dhe gjykata kushtetuese ka dhënë disa vendime për komisionet hetimore, të cilat duhet të reflektoheshin në një ligj. Dhe të gjithë deputetët e opozitës ishin të qartë për këtë. Në momentin e ndërprerjes së marrëdhënieve në kuvend, qoftë për Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe mungesën e deputetëve, ashtu edhe në komisionet tëra, pra në çakordimin dhe çorientimin e veprimtarisë parlamentare normale, ne kemi dhe këto pasoja. Ligji i komisioneve hetimore është ligji gjerman, modeli gjerman, si që ishte në fakt ligji i 2002-shit, që në fakt opozita e demantonë, sepse nuk e quaj një paralele të mirë ose një kopje të mirë të referencës gjermane. Gjithsesi, mund ta çojmë kushtetuese ashtu siç kjo është ideja që keni bërë faktikisht, duket se opozita do të mbetet në dyert e kushtetuese. Jo, nuk do mbetet në dyert e kushtetuese, sepse ne kemi pasur praktik parlamentare që mos pranimin e komisioneve hetimore ose diskutimet mbi objektin e komisioneve hetimore, si ne, si ata në opozitë, po them, po flas, e kemi çuar në gjykatën kushtetuese. Dhe nuk është arsye djegja e
e kuvendit nuk është mjet as flakadani për atë përgjigje që mund ta marrësh nga gjykata kushtetuese me paraqitje. Pra ata nuk pranuan të ezaurojnë të gjitha mjetet ligjore, normale, demokratike në një vend, po përdorën alibin e komisioneve vetimore për ta sjellë parlamentin në këtë gjendje. Dhe arsyet themeltare, sepse ju këto nuk i quani reale, ne duhet ta gjejm te vjen keq ta them, individi i cili është sot i mbyllur në shpinën e tij, nuk e di sa metra katrore ka, dhe refuzon që hallin e tij juridik dhe penal mos ta transferoj në kurisë të opozitës vendit. Dhe ne do shpresonim dhe do uronim që në këtë prag çelje negociatas, pas procesit screening që ishte i suksesshëm, ku ne kemi nevojë që si në Këshillin Kombëtar të Integrimit, ashtu edhe në komisionet parlamentare, ashtu edhe në qeveri, institucionet e pavarura dhe të gjithë aktorët e tjerë, shoqëria, të rinjt, të bëjmë një diskutim thelbësor mbi çdo të thotë që Shqipëria të integrohet në Bashkimin Evropian. Cilat janë sakrificat, cilat janë detyrimet, cilat janë të mira, cilat janë disavantazhet e këtij procesi dhe ju besoni se integrimin të gjithë. Për momentin po e barikaton opozita me protestën e gjithë bashkarisht, un po them diçka tjetër, un po them që ne nuk e kemi ngritur ende nivelin e diskutimit parlamentar në diskutime thelpsore që kanë të bëjnë me ndryshime ligjore apo ndryshime praktike. Jo, diskutimi parlamentar sot që flasim është inekzistent, pavarësisht se ju keni kaluar nismat projektligjet iniciativa tuaja, duke rrëzuar gjithçka që vjen nga opozita dhe në kushte anormalitetit dhe absurditetit të plot. Kishim ne ndonjë zgjedhje, nuk duhet ta kalonim ne buxhetin e shtetit, nuk duhet të diskutonim ne për orë të tëra në komisionet parlamentare online. Vetëm për faktin se duhet të bëj vetëm në kushte të jashtëzakonshme. Pra në kushte emergjencës që sot Shqipëria nuk është në një situacion të tillë. Si konsideroni ju deputetë opozitës që vendosin të bëjnë gardistët e kuq, gardën e kuqe të zënë dyert e komisioneve parlamentare, dyert e grupeve parlamentare, të sallës konferencave, zyrën e kryetares dhe të mos lejojnë fizikisht zhvillimin e këtyre komisioneve. Nuk duhet që Shqipëria proteste dhe mos bindje civile, se ata thonë që pasi nuk janë mohuar të drejtat duke qenë vepra penale. Zonja Lishani. Nuk janë me ndryshime tuaja rregullore se aty do duhet tashmë të funksionohet edhe mandati, ushtrimi detyrës së deputetit. Me kodin penal që ka qenë jetë e mot. Janë vepra penale. Nuk mund të vësh flak, nuk mund të shkatrosh institucionet e shtetit, nuk mund të pengosh deputetët apo këdo tjetër të kryej detyrën. Çfarë thonë që tani do të ndiqni edhe penalisht përveç përjashtimeve nga detyra e këtyre për cilën edhe janë zgjedhur dhe janë licbatuese? Penalisht nuk i ndjekim ne. Ka organe të tjera që i ndjekin penalisht. Unë e kuptoj dëshirën tuaj këtu për të bërë avokati, nuk po i quaj djalë se nuk janë as aq të rëndësishëm as aq të ligj, po po them jo, të në mungesë një debati me përballit detyrimisht do duhet të bëj edhe këtë rol. Patjetër, po duhet të jemi pranë të vërtetës, edhe kur bëjmë debate. Aty po përpiqemi të qëndrojmë. Pra, ju më thatë që betejë është se njëri i njeriu që qëndron sot në arrest sigurisht që ne do i vendoni që është e mundur një opozitë të tërhiqet dhe të jetë indiferente kur kreu i saj është në arrest shtëpie ndërkohë që vjen të jetë në hetim dhe ende pa qenë i dënuar me gjithë prezumimin e pafajësisë? Jam e paqartë se cili është lideri. Pse jemi të drejtën? Nuk e njini Sali Berishën? Po nuk është çështje ime, është çështje gjykatës. Pra unë nuk kam si të them këtu se kush është kryetari i Partisë Demokratike, kur disa individ pretendojnë që janë kryetari i Partisë Demokratike dhe në grup parlamentar ka një betejë vërtet për leadershipin e Partisë Demokratike. Po por ju e dini që ai është i zgjedhur. Ai është i zgjedhur i kësaj pale, madje njihni besoj edhe shifrat. Unë nuk e di sepse megjithëse ne nuk bëjmë verifikimet, por besoj se ajo nuk është një shumicë kontestueshme nëse flasim për Partitë Demokratike. Unë nuk kam probleme me shifrat, por vijimësisht opozita ka pasur probleme me shifrat nga 2000 vende në Pallatin e Kongreseve shfaqeshin në letra 5000 pjesëmarrës dhe delegat, nga kjo është matematika e munduar në stadium, vendet në stadium me mira e me qindra mira në përsheshe, kur ti sheh që janë katandisur një grusht njerëzish dhe të them të drejtën, nuk më shijon, nuk më gëzon katandisja e opozitës. Dhe këtë e them... Çfarë po ndjeni keqardhje për opozitën? E them, po edhe unë jam qytetare e këtij vendi. Në momentet të duhura ju pyesim edhe si qytetare këtij vendi, jo vetëm si ministër. Qytetare këtij vendi, po sigurisht je ministër si je ministër, je deputet si je deputet, po qytetari këtij vendi je.
Dhe un besoj që Shqipëria nuk e meriton këtë situat artificiale, krize. Nuk e meriton. Ka do duhet të kontribuit pra në zhvillimin e këtij ngërçi. Pa tjetër, dhe jemi të gatshëm me të gjitha të kontribuojmë për ta zgjidhur. Dhe ka në atë grup parlamentar, apo në grupet parlamentare të opozitës, deputet shumë inteligent, deputet shumë të dedikuar, edhe disa prej tyre, që ngren karriket. Njerëz që duan këtë vend. Dhe situata po lejoj si një kompliment dhe vlerësim nga ana juaj, që do thotë se nuk i fusin të gjithë opozitarët ose ligjvënësit e opozitës në një thes. Si mund t'i fusë në një thes? Por gjithsesi kur po flas për kontributin tuaj, ISP-ja sot shkruan se ka 23 vakanca të paplotësuara. Pse nuk kontriboni atë për të ngërç? Është dhe avokati i popullit, shumë e rëndësishëm. Më lejoni ta përfundoj këtë argument dhe të shkoj pastaj te të gjitha proceset që kanë mbetur pezu për shkak të situatës. Pra, unë do doja që të gjithë këta deputet që përfaqësojnë qytetarë të këtij vendi të mund ta gjeni shprehjen e aktivitetit tyre aty. Nuk do doja ta shihja opozitën në gjendje të tillë. Unë uroj që opozita të mund të dalë nga situata. Është një ngërç i krijuar, është një vakum shumë i madh, përgjithsisht udhëheqësa apo lidera autoritar, shumë imponues, me largimin e tyre apo mos largimin e tyre krijojnë humnera shumë të mëdha nëpër parti të tilla, të cilat është shumë e vështirë të mbushen. Siç duket, zoti Berisha ka vendosur që atë lloj litari ta lërë jashtë. Dhe viktima e parë është opozita, është Partia Demokratike, pastaj ka viktima të tjera, situata, klima politike në vend e tjera. Pa tjetër që dhe zoti Berisha, me që ju përmëndet procesin prezumim në pafajsis, unë besoj thelësisht të prezumimi i pafajsis, për të gjithë. Nga Sali Berisha e derte qytetari fundit i këti vëndi. Pa tjetër, është parim. Pa tjetër që gjdo qytetari i këti vëndi ka drejt për një proces të regullt ligjor. Këtë pun e ndjekin avokatët. Ashtu si dhe në Partinë Socialiste, apo në qeveri, apo në grupin ton parlamentar, mund kemi patur raste kur ne kemi patur dyshimet tona për proceset penale. Janë të rregullt apo jo, procedurat e tjerë, po në të gjitha rastet, ne kemi vendosur që atë betejë t'ja lëmë ta bëjnë avokatët, me prokurorët, me gjykatësit e me gjitha institucionet e sistemit drejtësisë. Jo, në të rast po flisja për pengëmbajtjen e opozitës nga rresi shtëpia e Sali Berishës. Sepse kemi luftuar që të ngrem një sistem drejtësie i cili jo vetëm të jetë i pavarur, por të jetë edhe i përgjegjshëm, duke i lënë gjithë hapësirën e mundshme të veprimit. Dhe këtë do vijojmë të bëjmë deri në fund. Ne kemi shumë besim te puna e SPAK-ut, e kemi thënë vimësisht, sigurisht që si një institucion i ri ka nevoj për kolaudime, ka nevoj për përmirësimet punës, ka nevoj për standarte e tjere tjere, po besojmë që i ka dhënë shenjat e forta dhe të mira, që ka një drejtim me integritet dhe që mund të bëj detyren që i ka ngarkuar kushtetuta. So, esë përpale, askush nuk mund që për më tepër ata që kanë dashur që kjo foshnje të lindë e vdekur që në shpërgënjë, që para se institucionet e drejtësisë së re të ngriheshin, kontributi i votave nuk shpallin ato të vdekur apo jo. A thoshin kjo reformë drejtësie ka lindur, reforma në drejtësi është precedent historik për harmoninë dhe unanimitetin në votim. I kanë sulmuar që ditën e parë të ekzistencës tyre dhe nuk u kanë dhënë hapësirën e duhur që ata të mund të tregojnë që mund ta luftojnë pa ndëshkueshmërin me standard. Gjithsesi, besoj që sprovat e drejtësisë nuk kanë qenë kondicionuara nga ky test ose sfidë vazhdueshme opozitës. Drejtësia është aty dhe duhet të jetë një end i mëvecishëm dhe i pavarur. Më thatë në rreshta që jeni në komunikimin vazhdueshëm dhe nuk jeni as indiferent dhe as të tërhequr dhe as nuk mbeteni vetëm në mëshirën e seancave parlamentare për të komunikuar, negociuar dhe për të parë ku jeni, që do thotë se komunikoni edhe me grupet opozitës, me cilin prej tyre, me kë flisni? Me kë po përpiqeni ta kuptoni klimën, sepse keni folur edhe për 84 votat që natyrisht do duhen për nismat e mbetura pesë, disa prej cilave ka nevojë për numra shtesë. Ne ulemi në një tryezë të përbashkët, që është konferenca e kryetarëve, ku janë edhe krerët e grupeve dhe kryetarët e komisioneve dhe të opozitës. Ne patjetër në parlament kemi dhe forume formale, informale, ku shkëmbejmë dhe me individ të opozitës. Problemi është që kemi paqartësi mbi përbërjen e grupeve tyre dhe ata me njëri tjetërin kanë një konflikt të ndezur mbi kryesimin e grupit dhe të Partisë Demokratike.
këtu duhet filloj zgjidhja në mënyrë që dhe qëndrimet e tyre të afrohen apo ne të afrohemi me qëndrimet e tyre. Dhe besoj është shumë e qartë që ky ngërç në kuvend është krejtësisht artificial, është imponuar dhe reflekton krizën e thellë ku ka hyrë opozita. Nëse doni që unë të them... A mund të beteni ju pengose proceset për cilat ne presim të shojmë të dalin si produkti sansës nga një krize brëndshme opozitës, sa do të vazhdoja ju? Asni proces nuk mund të mbes peng, ju kujtoj këtu që në 2009-ën, ku Lulzim Basha, atëko, dhe Partia Demokratike vendosit të bojkotoj ku vëndin dorëzoj mandatet dhe të bojkotoj zgjedhjet, shumë kush në për studio, apo në forumet e tjera diskutonte që këtu nuk mund të ketë zgjedhje, nuk mund të ketë funksionim normal të institucioneve dhe është e pamundur, pra qeveria dhe shumica do gjynëzohen. Nuk ndodhë në asë një vënd të botës demokratik që institucionet thjesht të heqin dorë nga funksioni tyre sepse një pakicë apo një pakicë e pakicës saboton apo bojkoton apo nuk merr pjesë apo dorëzon. Pale, nuk ishte pakicë pakicës, ishte partia më e madhe opozitare në vend. Dhe nga hierarkia e votave më e votuara. Exact. Në rreshtin e opozitës. Edhe partia më e madhe në vend bëri gabimin fatal që mendoi që mund të marr peng procesin. Dhe cili ishte rezultati? U kthye në kuvend të penduar, edhe sot edhe më radikali prej tyre deklaron që ne bëm një gabim të madh në 2019. Sot askush nuk diskuton më për bojkotim parlamenti, që ishte një praktik, e kemi bërë dhe në fakt, e kemi bojkotuar për 6 muaj, dhe nuk kemi bërë mirë, kur ishim në opozit, por nuk i dorëzua mandatet, dhe ky ishte fatyn, sepse kuptuam që ne duhet vijojmë rrugën. E dini që ka një me akulpa generale në këtë drejtime dhe një akus drejt për drejt nominale për djegje në mandateve. Po duhet të ndodhte ajo që ndodhi në mënyrë që sistemi të kuptoj që ne nuk mund të jemi më në pubertet të proceseve demokratike. Që do thotë se ka të dorëzuar të cilët zëvendësohen lehtësisht dhe institucionet funksionojnë. Duhet të maturohemi dhe kryetar, a u zgjodhën kryetarët e bashkive, a u zgjodhën këshillat bashkiak pa prezencën e opozitës. Çfarë fituan? Asgjë, ku ishin? Asgjë kund. Të vim te situata ku jemi. Shqipëria është një moment shumë të rëndësishëm dhe ka nevojë që e gjithë shoqëria, përfshirë dhe opozitën, të bëhet pjesë e proceseve me pjekurin e duhur që kërkon ky moment. Çdo sjellje adoleshenciale politike nuk do prodhoj. Kush janë adoleshentët e politikës, zonjë Spiropali? Kush ju tingëllon adoleshencë? Në sjellje, në qëndrim, në zotim, në retorik. Ata që besojnë që rebelizmi shprehet përmes bojkotit, ata që besojnë që e vërteta qëndron te ulërima, ata që besojnë se mjetet jo politike janë mjetet politike, ato janë mjetet para politike në fakt. Nuk është kurioziteti madh të shohësh flak në kuvend, se ngatron vendet, thua shpella është kuvend. Nuk është mjet politik të ngreshkarike, s'është. Nuk janë mjetë politike këto. Po çfarë nëse realisht ju shkelin dhe ju mohojnë të drejtat, ata pretendojnë nga drejta e fjalës për përfunduar më pas të ato që ju nuk i quani në fakt motivacione reale, që janë ngritja e komisioneve vetimore parlamentare, interpelancat. Po si interpelanca, po nuk kanë... Çfarë nëse është një opozit pa instrumente? Komision hetimor, janë instrumentet e opozitave? Mocion e gjithë shka tjetër, ju po ngatroni instrumentet parlamentare me keqpërdorimin e tyre ekstrem. Pse është abuzim një opozit e cilë kërkon ngritjen e komisioneve vetimore parlamentare që do duhet ishin e drejt automatike për të respektuar? Edhe njerë, nuk është kështu sepse gjykata kushtetuese ka dhënë vendin tjetër. Unë se kuptoj se pse dilni në këto konkluzione në për studio. Gjykata kushtetuese ka dhënë edhe në licitacionin aktual, por besoj se edhe në interpretimet e para referenca gjykatës kushtetuese. Në 3 vite gjykata kushtetuese ka dhënë vendime, për çdo jep vendime. Pra, sigurisht që ti mund të ngresh komisione hetimore që janë të pavarura nga opozita, por objektin duhet ta kesh kushtetues. Po, objektin e keni bërë dherë tjetër, e keni korrektuar. Ti nuk mund të akuzosh komisione hetimore parlamentare të suksesshme. Të ngresh një komision hetimor pa indicie, pa objekt të posaçëm dhe të pretendosh për shembull që zonja
Alishani apo zonja Spiropali janë së bashku pjesë e ndonjë grupi alienësh. Ju po thoni që të gjitha të teta komisionet hetimore parlamentare ishin pa indicie dhe pa objekt? Jo, ne kemi diskutuar në konferencë kryetarëve që ne kemi nevojë të ulemi për objektin ashtu siç është ulur çdo opozit me çdo shumicë gjithmonë sepse duhet biesh dakord për objektin. Po gjithsesi asnjëri prej tyre s'e keni pranuar. Hetimit, po sepse titën e seancës kur ne do diskutonim në seancë me komisionet për para se ne të kishim shansin të diskutoni, qofte dhe kryetari i grupit parlamentar, zoti Çuçi, na umbyllën dyert. Ne dolëm për një mbledhje grupi, u kërkua 10 minuta pushim, ne dolëm për një mbledhje grupi, dhe nuk u rifutëm dot vullneti për të diskutuar atë. Jo, nuk është keq kuptim, është i qëllimshëm, sepse qëllimi nuk ka qenë asnjëherë pra, keq kuptim i qëllimshëm hetimor. Por radikalizimi i aksionit opozitar. Ky ka qenë. Po i kthejmë aktualitetin sepse komisionet e imore po i diskutojmë prej pothuajse 2 muajsh dhe ligji tashmë ka ndryshuar. Ja sheshi, ja Majdani, ja konferenca kryetare, le të vinë të paraqesë kërkesat. Me ligjin e ri për komisionet e imore parlamentare, për cilat kryeministri tha se nuk ka negocim, madje as për reformën zgjedhore, por gjithsesi shprehu një këmbgulje dhe bindje që do të arrini 84 votat. Quorumi i arritur mund të jetë korrekt juridikisht, pra plotësoni numrat, ndoshta edhe keni siguruar e keni negocim në këtë drejtim. Po sa demokratike ju tingëllon zëja Spiropali? Ju në momente caktuara besoj se reflektoni dhe përpiqeni të jeni mjaftueshëm objektive. A është demokratike? Një majorancë e cila siguron edhe ato pak vota që mund të reflektonin vullnetin ose mungesën e vullnetit të opozitës. 84 shi juaj vetëm. Me kë? Çfarë lidhje ka demokracia me votat në parlament? Asnjë lidhje nuk. Jo, realisht nuk e kuptoj. Pra, ti po të nisim historikun e komisioneve bipartizane, mund të them që janë një praktik tmerrsisht e vjetër e mënyrës se si ne i qasemi. Është i nisur nga OSB-ja që në vitin 2002 keni 20 negocime për reformën zgjedhore. PSPD. Pikërisht, pra. Nga viti 91 deri sot që flasim. Sa herë që palët politike prodhojnë kriza në vend, ulen në përtryeza të ndërmjetësuara, qoftë edhe nga OSB Odiri, se ju e thoni me peshën e fjalës sikur OSB Odiri përfaqëson këtu. Sepse dhe ju e përdorni si referencë kur ju vlen njësoj si pala tjetër. Jo. Ose kontestoni kur nuk ju pëlqen. Partia Demokratike ka kërkuar zyrtarisht, Partia Demokratike zyrtare në atko ka kërkuar zyrtarisht ngritjen e një komisioni bipartizan, që quajnë ata dhe ne kemi rënë dakord duke pasur dy bashkëkryetarë. Nëse shihni sot rekordet e këtij komisioni, ju do kuptoni që ne nuk kemi mundur dot as ta mbledhim komisionin. Zoti Gjiknuri nuk e mbledh dot atë komision sepse duhet ketë dakordsinë e zotit Alibeja, i cili nuk vjen. Në një vit e gjysmë jeni takuar një herë ose më saktë jeni takuar palët një herë, por sot kishte një letër për bashkë të dy bashkëkryetarëve. Por që do të thotë se keni njohur zotin Alibejaj si bashkëkryetar? Po është aty zoti Alibejaj dhe një pjesë e grupit parlamentar kërkon ndryshimin e kryetarit grupit. Dhe ne nuk po i hymë interpretimeve këtu, sepse ne nuk duam të përjashtojmë një palë dhe nuk duam të bëjmë gjykatësin në kuvend. Besoj, kuptojmi për të pjesën, sepse pastaj bie që reformën zgjedhore ta bëjmë vetëm me një pjesë. Do të donim një zgjidhje më normale, se, me një bazament më të gjerë, do të ishte më pranueshme siç u bën thirrje dhe ose beja sot. Po të merrni pjesë në takime, atëherë do kuptoni që thelbi i problemit është ajo që populli me shumë mençuri dhe lezet e quan qohu prift të ulet hoxha ose qohu hoxh të ulet prifti. Pra i këti të vijun dhe tjetëri thot i këti unë jam pse do të ishti. Se beshoni se kaq banali është ngërë që ka opozita me njëra tjetërën, opozitat me njëra tjetërën për përfaqësim, për shumë dhe u keni endë në këtë komision një karige për të rida dumën, e cila nuk është mas deputete. Po mirë, dakord, ju nuk e dini që është bërë kërkesë për ndryshimet kryesimit të grupit. Dhe që beteja është për kryesimin e grupit jo, dhe një komisionit të reformës. Retorikës publike të vazhdueshme, madje pjesë e protestës opozitës. Ja vut emrin ju banale, unë nuk do doja ta quaja të tillë dhe unë shpresoj që ne të gjejmë zgjidhje. Po, siç e thash, ne kemi detyrim që vendimet e gjykatës kushtetuese dhe opinionet e gjykatës kushtetuese ne ti përkthejmë në ligje. Ne nuk mund të presim që ata të bien dakord për përbërjen e komisionit dhe Partia Demokratike të zgjidhë problemin e saj, mos njohën mungesën e legitimitetit, vulën, unë nuk e di të tjera, për të bërë zgjedhje dhe për të përkthyer gjykatën kushtetuese. A, atër, në rast se do votojmë, në rast se do diskutojmë pastaj për ndryshim sistemi apo për ndryshime thelbësore, se ne po flasim vetëm për të marrë vendimet e gjykatës kushtetuese dhe për të përkthyer
për t'i përkthyer në një ligj, në rastin e do kemi ndryshime thelbësore të sistemit, ku këtu do ketë nevojë për dakordsi, atëherë diskutimi bëhet. Që besoj se në listën pezull ka edhe iniciativa të asaj natyre, prandaj do t'ju duhen edhe vota dhe shumica e cilësuar. Te kush keni llogaritur a priori, te Lulzim Basha apo edhe grupi Bardhi ndoshta? Ne nuk për 84 votat. Nuk i kemi bërë këto llogari fare, sepse për ne as politika, as parlamenti nuk parashikon pazar, parashikon vot në fund. Dhe është një praktik e shpesht dhe një praktik në këndvështrimin tim regresiste. Ulja në përtryeza ku bie dakord për pazare, në kurriz të ligjit, në kurriz të përfaqësimit, në kurriz të drejtave të qytetarëve e të tjera. Prandaj besoj nuk na akuzoni për aludimin për pazare ose kompromise të mundshme të kësaj natyre kur flitet për vota. Ne jo nuk kemi ndërmend të hym në asnjë lloj pazare. Referenca historike në parlamentarizmin shqiptar. Nuk kemi ndërmend të hym votash e deputetësh. Një lloj pazari të këtij lloji, ashtu siç nuk besojmë që Shqipëria, që është antare NATO-s, është kandidate për anëtarësinë Bashkimin Evropian, po çel negociatat, është një vend ku ende duhet të ndërmjetësohet në gjuhë huaj për të gjetur zgjidhje. Kse radhë nuk do të jetë kështu zonë Skëropali? Ne jemi të gjithë të pjekur, jemi të gjithë të përgjeshëm, jemi të gjithë përfaqësues dhe kuptojmë që është përgjegjësia jonë të gjejmë zgjidhje për çështjen. Dhe patjetër që ne do respektojmë çdo praktikë të mirë, ashtu siç nuk do respektojmë praktika të cilat janë ngritur në kurriz të funksionimit normal të parlamentit. Se tekon reformës, Lulzim Basha ka gjithashtu dy kushtet e tij, që janë listat e hapura dhe vota e diasporës. A keni gatishmëri në këtë drejtim dhe këto a janë kauza reale me cilët ai rikthehet për diskutuar me majorancën, meqense po flisni për një klim për të parë se ku ndodheni me palët në opozitë? Të gjitha këto diskutohen në parlament. Diskutohen në tryeza, diskutohen në komisionin ad hoc, tjerë. Ne nuk presim që të shkëmbejmë letra. As me zotin Lulzimin Basha, as me përfaqësuesit e tjerë për demokratike, niskan kërkesa edhe ne i dëgjojmë në për ekrane e në për intervista. A i është kuvëndin, letë vinë në kuvënd. Iniciativat e Partisë Demokratike formale janë dorëzuar edhe formalisht në kuvënd, në djenin tonë, disa priture. Nuk janë disputuar. Hyn edhe vetingu në politik, listat e hapura, vota e diasporës. Komisionin ad hoc që ju po thoni, të reformës zgjedhore, janë nisur, po për këto janë kritere para prapë për të ulur në këtë komision. Në mënyrë, po sa kushte ultimatume vendosin këta të gjithë? Dhe në djenin time ne nuk kemi zhvilluar në një luftë të Republikën e Shqipërisë dhe ne kemi humbur e përpranojmë tani ultimatumet e kërkesat e tyre. Urdhroja ku është kuvendi, le të vinë në të gjitha tryezat dhe të diskutojmë e më pas të votojmë apo të bijem dakord. Ne kushte, ultimatume, kritere, tjerë për të ulur, aty ku ata duhet bëjnë detyrën e tyre, nuk pranojnë. Zotë Skëropali, në fakt ju keni qenë një prej zërave të zëshëm, edhe në parlament, edhe jashtë parlamentit, sidomos vitin e fundit, edhe dje ju lexova në një status interesant, ku bëni thirrje për amnistinë fiskale, për të qenë shumë e sakt me ju dhe me publikun për t'ju perifrazuar, po ju lexoj. Unë nuk di nëse do të jetë Gazio apo Luli, Albana apo Enkeleti, Dashi apo Qengja e Luan të tjerë nga opozita që do të guxojnë të hedhin votën e tyre. Të gjithë janë të mirëpritur. Kush janë Qengjat dhe Luanët, se këta emrat e tjerë identifikojnë, janë deputet të opozitës? Qengja dhe Luanët të opozitës, kush janë? Është me vetë deklarim kjo, nuk... Do t'ju duhet vetë deklarohen pëse për të ullur në tres? Nuk mund t'i vëgishti nun, cilët janë Qengjat, cilët janë Luanët, po ajo që është e qartë, është që në ato loj mjedisi, është shumë e qartë që për tej në një regërsis së shtirur, apo butësis së shfaqur, duhet që të bijem dhe akort edhe të votojmë ligje si që është amnistia. Nuk bëhet për Edi Ramën, nuk bëhet as për ministrat që janë të ullur në karriket e tyre, as për ata që janë të ullur në karriken salë, po bëhen për ata qytetarë që janë në përburgje, të cilët amnistia pas kryerjes dënimit tyre, gra e burra u kanë betur pak vite edhe janë rehabilituar, e çdo vend i botës bën një amnisti në fund të vitit, që i ndjer ata njerëz që detyrimin dhe shoqërisë kanë shlyer edhe i çon te familjet e tyre. Besoni se do ta dorëzoni dhe ndërgjegjësoni opozitën me amnistin për të rikthyer në normalitet?
Po nuk është detyra jonë të ndërgjegjësojmë. As deputetët, se në këtë tonalitet më duket se i bëni thirrje, si një lloj ndërgjegjësimi, po, mobiliteti për të. Po, le të vijojmë betejën politike aty ku ka vend për betejë politike dhe le të votojmë për ato projekte ligje e për ato çështje të cilat prekin në masë qytetarët. Pra të pengosh votimin e amnistisë ose mos ta votosh amnistinë, do të thotë që ti nuk e ke të qartë as detyrën tënde dhe nuk ke minimumin e ndjeshmërisë për ata qytetarë. Kjo nuk është një mënyrë për të bërë apel për të ulur. Ata të vijojnë, të bëjnë si të duan. Megjithëse ju sonte edhe i sfiduat publikisht, ju thatë hajdeni dhe ulemi. Apo jo, patjetër. Dhe çdo herë, besoj se ju kam keq kuptuar. Dhe çdo herë, dhe jo vetëm unë, po të gjithë kolegët e mi, jemi të gatshëm të ulemi kudo në çdo forum, po të lutem të jemi të vërtetë me njëri tjetrin dhe të pranojmë sfidat që kemi në kuvend dhe të ngrihemi në lartësinë e detyrës tonë. Tani ne për protagonizma individual, për grupe, për fraksione e tjerë, nuk kemi nevojë në atë kuvend, kemi nevojë për mirëkuptim, për konsensus aty ku ka vend ose për kundërshti të forta, siç do ishte rasti i buxhetit. Ne nuk pretendojmë që opozita të vi edhe të votoj buxhetin. Asnjë opozit nuk e voton buxhetin e qeverisë. Po, por do duhet kishit të prezantoj konstruktive dhe të prezantoj alternativën, po jo 80 orë. Ishte një buxhet që ju e votuat për 4 minuta e 40 sekonda. Jo, nuk është ashtu. Një precedent i pazakonshëm. Po besoj se do të shkruhet edhe në histori. Po mirë, si e quan, si duhet votonim ne në flak, me tym në fytyrë, si duhet të rrinim ne me orë të tëra diskutojmë, flisnim vetëm ne? Jo, ndoshta do duhet pranonit ato që opozita u huajuan shkelje të drejtave, pra të kishte një reflektim mbi falësh dhe të ulesh në normalitet. Cilat ato se i bie të rikthemi debatit nga e para. Cilat nga shkelje si aksidentalisht se gjithë në zonjë ja dedikuam opozitës. Zonja Tabaku. Zonja Tabaku, cilat si ja keni rrëzuar paketën e nismave që ka propozuar. Keni kaluar të gjithë projekt ligje, draftet iniciativa tuaj dhe asgjë nga opozita. Ka është pavlefshme ja? Po, ka pika për shumë të propozuara nga zonja Tabaku që janë përfshirë te ligji për komisionet hetimore, për shumë 4 prej propozimeve të saj. Që në këtë studio ajo e ka kontestuar, nuk e ka pranuar të shkrirje në draft. Nuk pranon asgjë tonëm se... Në fakt, ju s'keni pranuar asgjë tyre. Ka kompleksin e madh që mos e quaj në kolaboracioniste, po ne nuk funksionojmë me këto terma. Po ju them që ka aty deputet shumë të respektuar dhe që kanë ide dhe që kanë mundësi dhe nuk mundën të diskutojnë buxhetin. Ndërkohë që 80 orë diskutime u bën në komisionet parlamentare. Dhe është e pa vërtet që ne e votuam për 4 minuta, sepse ne kemi diskutuar me orë për atë buxhet. Në të gjitha komisionet parlamentare. Ata nuk patën mundësi të japin alternativën e tyre, se s'kan alternativë, apo se nuk duan të ti prezentojnë, kjo që shtjetë. Thonë se ju mohojnë të drejtat për fund në grupin parlamentar të Parti Socialiste, qërë mendoni se do duhet përmirësuar, rekuperuar ose bërë më mirë, sepse si aksidentalisht gjithë minutazh jonë shkoj për analizë dhe për negocimin e mundshëm me opozitën. Ju çfarë duhet bëni më mirë? Sot, zoti Çuçi, një ndër temat e diskutuara kishte votat, pjesëmarrjen, idejt, iniciativat. Çfarë besoni ju se duhet korrektuar, sepse besoj keni edhe një autokritik dhe më shumë se kur nevojë për të? Ne kemi bërë analizën edhe në takimin e grupit parlamentar, pra kryesisë e grupit parlamentar, drejtuesve politik, qeverisë, se ne funksionojmë si një ekip, takimi dyditor në Shëngjin me kryeministrin, aty u parashtruan të gjitha nevojat për përmirësime që patjetër që ka, si në punën e kuvendit, si në prezantimin e propozimeve nga deputetët, si shtimin e numrit propozimeve nga deputetët apo amendamentet, si kërkimin më të mirë parlamentar, përfshirjen në çështjet të integrimit të të gjithë deputetëve dhe nevojës për ndërhyrjet. Duke i shkrirë dhe ide tuaja individuale në këto reflektime, çfarë besoni ju se duhet bërë më mirë? Po, çfarë nuk keni bërë mirë mjaftueshëm se e di që nuk do thoni kemi bërë keq? Po jo, ka çështje sigurisht që ka vend për përmirësim, për shtimin e ritmit të punës, për luftën kundër korrupsionit dhe gjerastin këtu të shpre edhe kënaqësinë time që u ngrit një ministri e posaçme antikorrupsion dhe për administratën, sepse ndërhyrjet në administratë dhe lufta kundër korrupsionit nuk parashikon vetëm luftën. A besoni se një ministri do t'ju ndihmojë të luftoni korrupsionin? Keni ish zëvendës kryeministrin të akuzuar për korrupsion dhe narrati. A do të ndihmojë një dikaster për këtë? Kemi keq kuptime me çdo të thotë luftosh korrupsionin. Është detyrë parësore e qeverisë që të bëjë reforma të tilla, të cilat
e pamundsojnë korrupsionin. Nuk është vetëm çështje prokurorisë, lufta ndaj korrupsionit apo ndaj individëve. Jo, sigurisht, pyetja ime është drejt për drejt, kontributi i një ministrie më vete a ndihmon në këtë luftë dhe në këtë drejtim? Sepse përcakton prioritete, le të themi për të gjithë pjesën tjetër, dhe tregon se sa seriozisht merret çështja, qoftë duke bërë studime, qoftë duke bërë ndërhyrje të drejtë për drejta në sektor. Sepse lufta kundër korrupsionit ka qenë detyrë shtëpie për Shqipërinë prej vitesh, dhe ky është viti i 11 i qeverisë së tuaj. Nuk mbaron asnjëherë ajo luftë, se mos mendoni që mbaron edhe me integrimin Bashkimin Evropian. Ajo është një luftë e vazhdueshme. Jo, por besoj se rezultativet duhet të ishte shumë të zhvilluara, kanë një betejë vazhdueshme me korrupsionin. Kjo nuk diskutohet, por është përgjegjësi parë e qeverisë edhe për të reformuar sektor, për të ecur më shpejt, për shembull ligji i ri prokurimit publik. Unë besoj që do kontriboj në mënyrë të qëndësishme për luftën ndaj korrupsionit, për largimin e ndikimeve politike, apo qoftë edhe të drejtuese apo ministrore në proceset e tenderimeve për shembull apo të prokurimeve, ashtu siç prioritetet tona që janë turizmi, energjia dhe inovacioni do marrin një hov të ri dhe vërtet që me shkrirjen e ministrisë së re në këtë drejtim dhe me ministrin e re patjetër, pra ne kemi të përcaktuara prioritetet e dim shumë mirë ku çalojmë dhe ku jemi në avantazh dhe jemi vetë korrigjues. Që do thotë se jeni të sigurt dhe të garantuar për 2030-ën, vizion për cilin flisnim vazhdimisht? Vetëm qytetarët shqiptar e din dhe janë të garantuar se kujt ja japin votën, ajo varet prej tyre, po siç po e shohim skenën politike sot, unë besoj që Partia Socialiste, Edi Rama dhe qeveria ka ç't'i japi këtij vendi, dhe ka konsolidimin e mjaftueshëm, si partiak, ashtu edhe elektoral, ashtu edhe politik, ashtu edhe shtetar, për të çuar përpara reformat e rëndësishme. Shqipëria nuk është sot më një vend i përbuzur në arenën ndërkombëtare, përkundrazi, është vendi më i respektuar në Ballkanin Perëndimor, në arenën ndërkombëtare, është një lider në rajon, sa i takon disa sektorëve, por edhe turizmit për shembull, por edhe një stabilitetit dhe sigurisë që krijon në rajon, si antarit disa organizatave të rëndësishme, si NATO apo Këshilli i Sigurimit, Shqipëria ka fituar këtë reputacion, këtë dignitet dhe është mirë që ta mbaj, ta ruaj edhe ta çoj përpara. Shes për palim, ju falenderoj që ishit sonte në studion e debatit. Intervista jonë përfundon këtu për sonte, por besoj që herën tjetër në këtë arenë që quhet debat do t'ju kemi me kolegët tuaj të opozitës, me cilët në fakt nuk sinkronizoni asnjëherë me njëri tjetrin për të debatuar. Asnjëra prej palëve nuk po akuzoi vetëm majorancën këtë rast. Ndoshta do kemi një koordinim më të mirë në vazhdim dhe unë uroj shumë që me disa nga deputetët e opozitës apo shumicën prej tyre me cilët ne kemi një raport një shumë njerëzor të mund të jemi të përballemi edhe publikisht të përballemi dhe të qëndrojmë të vërtetave. Faleminderit që ishit sonte në debat. Të nderuar shikues, ne shkëputemi këtu me zonjën Spiro Pali për të rikthyer vetëm pas pak në pjesën e dytë të debatit. Rikthehemi me zotin Spaho, një prej përfaqësuesve të Foltorës dhe analistët tanë ju vazhdoni na ndiqni vetëm pak sekonda publicitet.
Të nderuar shikues, rikthehemi drejt për drejt në studion e debatit për pjesën e dytë dhe tashmë mirpresim panelistët tan. Zoti Edmond Spau, siç paralajmëruam, deputeti i Partisë Demokratike Rithemelimi ka mbërritur në studion ton. Mirëmbrëma dhe mirë se vini, zoti Spau. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Me analizën e ndimojnë sonde zoti Samineza dhe zoti Pjator Nesturi, mirëmbrëma, mirë se vini. Mirëmbrëma. Zoti Spau, në kushtet e detyrimit për colla zonjën Spiropali, ministren e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin dhe ju solla ju në studio. Çfarë është kjo sindrome mungesës së kurajos për të përballur? Ja bëra të njëjtën pyetje edhe zonjës Spiropali. A do të ishte më mirë të ishte përballë njëri tjetrit? Se në fakt ngërçet e problemet me njëri tjetrin i kemi. Doja zonjën Spiropali me aq sa pata mundësi për pak kohë. Do të isha krejt dakord që ajo të rinte dhe të debatonim. Ne i kemi bërë thirrje vazhdimisht kolegëve të majorancës që kjo situatë që po vazhdon prej 3-4 muajsh duhet marrë zgjidhje. E dëgjova se Spiropali ju sfidoi duke ju thënë duke respektuar dhe uluni, problemet i keni mes vetë. A pra këtu fillon për sprapi dhe pastaj më duhet edhe mua të them që zonja Spiropali foli si boria e partisë. Nuk foli për të zgjidhur çështjet, sepse po të jetë për të zgjidhur çështjet do të thotë që ne kemi për të votuar ligjin për amnistin, i cili duhet votuar, dhe mua po të mjë vetë mundësia, po të mjë vetë mundësia, po të mjë vetë mundësia, do të votoj këtë ligjë, por nga ana tjetër, zonja Spiropali duhet thotë, si kurse i ligjë i shërben qytetarve, edhe ligjë për komisionet hetimore, i shërben qytetarve, nuk i shërben as PD-s. Të cilin ata nuk e shohin as pak problematik, tonë që ishte një ndryshim legislacioni që duhej adresuar që në 2002. Pra hajde të krijojmë një herë komisionet hetimore, kemi kërkuar 8 komisione, hajde të ngrem 2 të paktën. Thaj që i kemi pa indicie dhe pa objekt. Po si është pa objekt, për shembull, fluturimet e Edi Ramës me charter, pa objekt është. Ka më shumë objekt se sa kaq. Por tani keni edhe një apel tjetër që për komisionet hetimore parlamentare shkonin në gjykatë kushtetuese. Ka hipur me këmbën e majt apo ka hipur me këmbën e djathtë Edi Rama në avion? Jo. Ne do të diskutojmë sa herë ka fluturuar, sa është kosto që paguajnë shqiptarët, për çfarë ka fluturuar, a ka pas alternativa të tjera ose çështja me Gonigal Çarti? Çfarë të debastosh rreth objektit? Objekti është i qartë. Shkonin kushtetuese, do ta bëni zoti Spau? Kjo është edhe kjo thirrje është një qëndrim jo serioz. Pse? Pse? Sepse gjykata kushtetuese është shprehur e zezë mbi të bardhë. Është e drejtë e pamohshme e opozitës për të ngritur komisione hetimore. Nuk mund të shkoj unë tek gjykata kushtetuese dhe t'i them, këta majoranca nuk na ngren komisionin hetimor, të themi Merni këtë fluturimet e Edi Ramës. Charterat e Edi Ramës. Për fluturimet e Edi Ramës. Sepse gjykata kushtetuese është shprehur me dy vendime, të paktën që di unë. Janë tre referenca në fakt kushtetuese për komisionet hetimore parlamentare. S'ka arsye pse të ta rishqyrtoj dhe të japi një verdikt cilin e ka dhënë gjykata. Pra, për ju është mungesë vullneti dhe apeli është jo seriozitet. Pastaj, nëse do të flasim për gjykatën kushtetuese, është shprehur gjykata kushtetuese për ish ministren e jashtëm. Keni parë ndonjë lëvizje? Po bëhet gati, është mbushur një vit, mos gaboj. Keni fjalën për zonjën Gjaçka? Po. Dhe kuvendi nuk do që të veprojë. Pse? E ka marrë mbrojtje. Tani për çfarë shkojmë në gjykatë kushtetuese? Për t'u tallur. Tani është jo serioze apo nuk ka kredibilitet gjykata kushtetuese? Nuk dua të flas tani për gjykatën kushtetuese. Sepse ne po diskutojmë së fundmi edhe vrejtjen adresën seriozitetit të punës dhe integritetit të kushtetueses. Thirrjet që bëri zonja Spiropali, të cilat nuk janë serioze, nuk e vënë gishtin plag, nuk ka kurajo as zonja Spiropali. Këtë mund ta bëj vetëm Edi Rama. Unë ju thash, ajo është me qëndrimet e saj, kam si të veprojnë edhe tjerët, fusin atë kasetën dhe flasin ato vjersha cilat i kanë thënë për tërkohës. Më falni për zhargonin, por kjo është e vërteta. Sot Spau,
A ishte serioze protesta juaj sot, në fakt ishte më moderuar nga e kaluara, kësaj radhe nuk jeni më me ty mua se flakadane karrige përmbys, kishte zgjedhur një formë tjetër pak më të butë proteste, po gjithsesi presidentin që do duhet ishte mbi palët dhe ndoshta ju jepte një mesazh përbashkues si i till, nuk e lejuat fliste e barikaduat sot. A ishte kjo forma për të rikthyer sesionin e ri parlamentar? Presidenti mori atë që kërkoi. Pse? U sol si provokator. Po, ne kemi tre muaj spaku që ndodhemi në këtë gjendje. Dini ti të shprehur ndonjëherë presidentin? Ja e morë këtë vendim në rinisje sesionit parlamentar. Pse nuk e lejuat? Nuk është shumë. Së dyti, për debatin për cilin bëjmë, janë shprehur gjitha institucionet. Janë shprehur ambasadorët të në Tiranë. Është shprehur Komisioni Europian. Është përfshirë çështja në raportin e progresit të Shqipërisë për të ndarësuar. Dhe ju thoni ka munguar presidenti i Republikës tonë. Është përfshirë në komunikatën që dha Këshilli i Evropës. Pra të gjithë janë shprehur që është e drejtë e pamohueshme opozitës ngrej komisionin hetimore parlamentare. Dhe së dyti që reforma zgjedhore duhet të jetë konsensuale, të përfshijë gjitha palët. Madje edhe sot dhe dje janë shprehur përfaqësuesit ndërkombëtar Shqipëri që duhet jetë gjithë përfshirëse. Po më shpjegoni pse konsideroni një provokim të presidentit të Republikës fjalën që do të mbante sot para jush në rinisjet sesionit. Ne i kemi bërë thirrje presidentit të Republikës, duke qenë se simbolizon unitetin e popullit, të ndërhyjë dhe të negociojë për të gjetur zgjidhje ndërmjet palëve. Presidenti as e ka marrë në konsiderat thirrjen tonë. Apeli sot nuk ishte një formë për të ndërhyrë si figurë mbi palët? Erdhi si zëdhënës i Edi Ramës. Presidenti e dinte shumë mirë se me se do përballej sot në kuvend. Është informuar në rrugë private. Çfarë do thotë, i keni çuar mesazh privatisht për protestën tuaj? Ka pyetur dhe i është thënë që do të ndeshesh me këtë situatë, sepse deri tani nuk e mbajtur qëndrim për këtë çështje. Pra e keni paralajmëruar që do të thotë se ju e dini që presidenti Begaj do të mbante fjalë në seancën e sotme parlamentare. Por nuk është vështirë për të marrë vesh. Jo, sepse kishte një qëndrim nga opozita që nuk kishte dieni për presidentin. Madje presidenti është shprehur që do t'i drejtohem kuvendit me mesazh. Por erdhi ta provonte vet si por e keni detyruar që t'i drejtohet me mesazh dhe unë besoj se e kemi mesazhin e presidentit e dëgjojmë për pak sekonda çfarë ka thënë Bajram Begaj pasi nuk u lejua nga opozita në sallën e parlamentit, ka pasur një mesazh në dienin ton nga presidenca, e shohim pak sekonda dhe rikthehemi për ta vjuar debatin. Isha përgatitur që sot t'i drejtohesha kuvendit në sallën e seancës plenare me rastin e fillimit të sesionit të ri parlamentar. Nuk është hera e parë që presidenti i drejtohet kuvendit me mesazh. Për çdo çelje sezoni, gjeni mesazhin e presidentit. Sot, zgjolla të komunikoj drejt për drejt me deputetet për shkak të rrethanave që shoqëruan mbylljen e sesionit të kaluar. Pamundësia për zhvillimin e një seance normale më bën që këtë mesazh ta përcjell për politikanët dhe deputetët e Shqipërisë përmes jush. Sesioni i kaluar i kuvendit, fatkeqësisht, shpenzoi më shumë kohë për agjenda jo parlamentare se sa për çështje madhore për vendin. Koha e humbur në theksimin e ndasive nuk kthehet më. Ky sesion i ri parlamentar është një mundësi e re për ju deputetë që të riorientoni dialogun për të mirën e përbashkët, interesin kombëtar dhe konsolidimin e pozitave të Shqipërisë në rajon me Bashkimin Evropian dhe aleatin ton strategjik Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndaj, uroj të rikthehni bashkëpunimit parlamentar dhe të rigjeni qëllimin e humbur. Të gjithë ne, shqiptarët, i kemi sytë nga ju. Kjo ishte urata e presidentit Republikës. Zotin Eza, a do duhet ishte lejuar që zoti Begaj këtë thirrje që në fakt ngjan e nevojshme dhe domosdoshmërinë në kushtet aktuale ku është parlamentarizmi anormal në Shqipëri, ta bënte zoti Begaj si figurë mbi palët para politikës? Tani ka dy probleme të kë vendimi i presidentit për të përshëndetur brenda sallës së parlamentit.
Se problemi i parë është se presidenti, duke ditur situatën brenda parlamentit, nuk duhet shkonte. Nuk duhet shkonte për shkak se është vendosur një rregull aty. Domthon një rregull i pashkruar, po një rregull i panegocuar, edhe një rregull në fakt që s'është rregull, që ndërkohë që mbahet protesta, edhe deputetët socialistë nuk e marrin fjalën. Në një farë mënyrë ai do shkonte aty dhe do thynte protestën. Domthon një do shkonte aty për të për të ndërtuar një situatë ku protesta edhe ju do të cilësoni një provokim si opozita? Unë e cilësoj si të pagjetur dhe unë mendoj se edhe përcaktimi që ka bërë opozita për provokim ndaj tek ky gjest i presidentit është i gjetur. Opozita shkoi edhe për te, quajti ministër Edi Ramës. Kjo është një çështje. A besoni se në këtë rast presidenti mori përsipër të bëjë një misionari mazhorancës? Në këtë rast në një farë mënyrë ka kryer po krynte një mision të mazhorancës nëse do futej në parlament. Megjithatë, duhet kemi parasysh se si shkoi situata brenda parlamentit. Brenda parlamentit u dëgjova Gazmend Bartin, kryetarin e grupit parlamentar të PD-s që drejtonte dhe protestën brenda parlamentit. Ti kërkon të zonjës Nikola të tërhiqë të gardën dhe pastaj le të futi presidenti. Por unë mendoj se presidenti mund të kishte shkuar të Fortoria, po situata do të jetë e njëjtë për shkak se të gjitha sepse do të kishim të njëjtin produkt bllokues zotëreza. Për caktimin i presidentit për të mos u përfshirë në këtë debat mazhorancë opozit, për të drejta kushtetuese, për çështje që kanë të bëjnë me pluralizmin politik, me demokracinë, me rolin e opozitës në një shoqëri demokratike, duke qëndruar në këto pozicione, presidenti nuk ka bërë asgjë më shumë se sa po bën mazhoranca ndaj opozitës. Kjo është e para. E dyta ka të bëjë me tekstin e përshëndetjes së zotit Begaj. Teksti i përshëndetjes së zotit Begaj ose për të korrektuar atë tekst. Kishte nga aty pjesa e parë ishte pjesa e shqiptarët i kanë syt nga ju reflektoni. Pjesa e parë ishte si Wikipedia domun. Çfarë është kuvendi, çfarë domun gjëra të përgjithshme gjëra. Po ne kemi një president që po search në Wikipedia. Jo, nuk po them atë, po them njësoj si Wikipedia duhet të jap një farë ngjyrimi. Kurse kishte një moment në fjalën e tij ku thoshte se roli opozita është e rëndësishme për vendin, do u mendova se pas kësaj do vijoj një fjalim normal. Ky i vetmi paragraf normal ishte ky. Dhe pastaj anormaliteti vijoi me të paktën në dy momente, të cilat i kam të fiksuara. Një ishte që mos humbisnin kohën me agjenda jo parlamentare në kuvend. Dhe përcaktimi në adresë të rithemelimit. Po, ishte absolutisht në adresë të rithemelimit dhe protestave të rithemelimit të Partisë Demokratike të zotit Berisha përgjatë dy muajve të fundit, dhe ishte edhe një pak më poshtë që natyrisht nuk ishte qartë nëse ishte vetëm për opozitën apo ishte për të dyja palët, ku thoshte që riorientoni në qëllim, sepse keni humbur qëllimin. Edhe kjo është anormale t'ju thuhet edhe në qoftë se ka pas për të dy palet, për shkak se parlamenti në fakt është një vend debati. Është një vend ku çështjet, të cilat nuk mund të gjejnë zgjidhje në aula të tjera do kërkohet do të kohë të gjejnë zgjidhje aty. Po debat me objektiv, debat me qëllime. Objektivi se thirrja ishte në shumë që të rikthehen në qëllim, është parlamentarizmi aktiv. Edhe protestat e opozitës kanë një qëllim, dhe kanë një qëllim shumë të rëndësishëm. Kanë qëllim rikthimin e rolit të opozitës në parlament dhe rikthimin e rolit të parlamentit si kontrollues i qeverisë. Që të dyja këto janë momente shumë të rëndësishme. Qeverinë në Shqipëri, si një republikë parlamentare nuk ka kusht ta kontrollojë tjetër përveç parlamentit. Nuk po flas për institucionet ligjvendëse, ato kanë një punë tjetër dhe nga një këndvështrim krejt tjetër. Por parlamenti është shumë i rëndësishëm në kontrollin e qeverisës. Dhe kjo tashmë është e padiskutueshme dhe roli i një parlamenti që kontrollon qeverinë duket qartë në të gjitha e pam para më pak se para se 2 vjetësh, domethënë një vit e gjys 2 vjet me komisionin për incineratorë. Pra, pavarësisht mësimeve që kishte ky komision, ai vani një fjalimit nuk ishin të arsyeshëm. Unë mendoj se edhe fjalimi, edhe mënyra, edhe koha e zgjedhur për të ardhur në parlament nuk ishin të arsyeshme, duke u nisur nga profili i presidentit i cili natyrisht që duhet të ruhet nga pozicione të paqarta në situata të tilla po ashtu të tensionuara. Dhe ose duhet të marrë një pozicion të qartë. Që nuk ka si ta marrë të qartë se është figurën e palët. Jo, kur bie fjala për çështje të rëndësishme themelore, siç është pluralizmi, siç është roli i opozitës, siç është shkelja e drejtave kushtetuese, presidenti duhet të marrë një rol. Duhet të thotë një fjalë. Po, por nuk është as interpretues dhe as janshëm. Ai është me si atëherë. Pozicioni i presidentit në një republikë parlamentare natyrisht që është ka një pozicion, ka një profil, nuk ka një profil shumë të lartë domethënë, që të jetë shumë i ekzekutueshëm sapo të flasim, kuptimin që ajo
që thot ai të kthehet në vendim marrje. Nuk është kështu. Por megjithatë, për shkak të profilit të tij si president i vendit, një profil i cili është i gjithë pranuar si përfaqësuesi i unitetit të popullit, unitetit që ka si reflektim edhe unitetin e njerëzve, unitetin e palëve politike. Por ju nuk e kryen të këtë funksion. Nuk e kryen të këtë funksion. Sotin e Suri, a ishte konfus presidenti dhe ma lexoni pak momentumin kur vendosi t'i drejtoi palëve nga salla e parlamentit. Rinisja e sesionit parlamentar ndërkohë që ka muaj protesta e anormalitetit në kuvend. Një president mund t'i japë mesazhet e tij në shumë forma, jo vetëm duke qenë në parlament, por duke mbajtur edhe një konferencë për mediat, duke bërë një deklaratë, pra ka shumë forma. Kjo ishte forma që realisht edhe ne nuk se e kishim dëgjuar më parë që ishte pjesë e... Sepse nuk kishte ndodhur ndonjëherë, zotë Nestori, ju mund të thirrni edhe memorjes historike. Kishte shkuar ndonjëherë një president në moment të krize në parlament për t'ju drejtuar palëve? Le të marrim çështjen. Me fal se po tashu nuk e mbaj mend që presidenti ketë shkuar në këto të paktën këto. Kjo është pyetja ime, sepse në kërkimet e mia jo. Seancat e fundit nuk më del që me memorien time nuk më del që ai ka qenë. Ka mbajtur përveç rastit kur ka president. Ky nuk është një argument për ta fajsuar presidentin. Jo, natyrisht nuk është argument, po përderisa presidenti e theksoi duhet të. Jo, është një element për të nënshtruar analizës. Por unë mendoj që presidenti në rastin konkret, mendoj, kemi të bëjmë një opozitë e cila ka kërkesat e saj, ka mënyrën e saj se si po i kërkon ato, por e gjitha kjo mënyrë duket sikur nuk është e duhura. Pra e ka tejkaluar masën e vet për sa i përket një aksioni i cili realisht nuk po sjell asgjë. Neza thot që parlamenti është aula ku debatohet. Aty ka 3 muaj që nuk debatohet më. Pra, po e hum vlerën dhe rëndësinë që ka vetë parlamenti vetë vetë. Ndërkohë që ne jemi, siç po thuhet, jemi jo siç po thuhet, por siç është, jemi republikë parlamentare. Dhe Nesturi, po ta shohim në proporcion me këtë situacion, presidenti këtë thoshte, riktheu në normalitetin dhe qëllimeve tuaja. Atëherë, këtë duhet të thënë. Ka element cilët vetë opozita, pavarësisht një aksioni cili duket i te izjadur, madje dhe i lotëshëm, duket që edhe brënda vetë opozitës ka faktor të ndryshëm cilë duan gjenë një shkak, një arsye, për t'ju rikthyer normalitet dhe për t'vijuar debatin politik brënda ty. Faktor brënda cilës pjesë të opozitës? Ku ishin njerëzit që kërkojnë motive edhe, për normalitet? Edhe brënda rithemelimit, po të. Ka elementet. Atër, pëse nuk e bëjnë, zonë kërkon një arsye për ta bërë. Nuk e kanë alibin, nuk është e mjaftueshme. Dakor, presidenti mbas se ka menduar që ky mund të ishte një kazus për t'i ulur gjakrat, për dhënë atë mesazhin e vet dhe të fillonte një sezon normal dhe një seancë normale. Pra për ju mund të jetë një qëllim racional. E pyesim zotin Spall? Unë këtë dua të kuptoj. Jo, tani le të vazhdoj edhe un pak me analizën time. Pse e them këtë gjë? E them këtë gjë sepse zoti Spall numëroi një sër arsyesh, edhe janë drejt natyrës, si për çështjen e komisioneve parlamentare, si për çështje të tjera që kanë të bëjnë me ligjet e tjera, por gjithsesi deri kur mund të vazhdosh? Kjo është rruga. Derisa të mos mendoj se jemi në një lloj ngërçi dhe realisht unë kam thënë këtë gjë edhe përpara. Do vi një kohë që do harrojnë edhe njerëzit pse ju po protestoni. Sepse, a ka ndodhur kjo? A ka vërtet një lodhje në radhë? Në parlament debatohet dhe ngrihen probleme dhe aty është vendi i duhur për të ngritur gjitha pretendimet tuaja. Nuk dëgjon askush nëse ti do bësh një parull apo do bësh një... Po çfarë kemi bërë deri në shtator? Apo do bësh fisek zjarre. Nuk të dëgjon njeri. Edhe ajo që bëhet tani këtë ka për çfarë mesazhin? E dyta, jo për ajo, po gjithsesi. Këto janë debatet cilat ne i bëjmë studio. Por debati vërtet nuk është këtu. Është atje. Është sallën e parlamentit. Është atje betejë juaj. Dhe në vetvete dhe qytetari këtë do, nuk do që të na shohin në studio çati. Atë presim një përgjigje nga zoti Spall. Zoti Spall, a është vërtet konstatimi që ka një lodhje edhe rradhë? Për mesazhin e presidentit. Edhe në mesazh nuk tregohet i sinqert. Pse? Sepse nuk është fundi i sezonit shkuar që po e detyron presidentin që të dalë dhe të pozicionohet me mesazh. Çfarë ka detyruar? Është i gjithë sezoni. Nuk është nevoja? I gjithë sezoni i shkuar, nga shtatori deri në dhjetor. Pra janë 4 muaj që nuk kemi parlament funksional, normal. Për arsyet që opozita i ka bërë
qarta publikisht dhe i kanë dhënë mbështetje. Mirë, po pavarësisht kohës së vonuar, pse mendoni se kjo vendimarrje tani, çfarë detyroi tani? Së dyti, nëse jo situata në muajt e fundit në shtatorin e tutje. Presidenti në mesazhin e tij interpretoi dhe dha verdiktin ndaj qendrimeve të opozitës. Pse? Në të njëjtë me atë që jep majoranca. Pse? Ku e ja hodhi fajin opozitës dhe i bëri thirrje opozitës që ndryshoi qendrim. Hajde në agendën parlamentare. Presidenti akoma nuk, po them, nuk ka kuptuar, por në të vërtet ai ecën në unison me qendrimet e majorancës. Duhet agenda parlamentare të ishte rikthim në jetën proaktive parlamentare, zoti Spahoj, ta mbaroj. Së treti, presidenti pas 4 muajsh parlament jo funksional nuk ka guximin dhe të thotë që do i thres palët me dëshirën për të gjetë një zgjidhje. Por lan gojën dhe thot, uroj që të gjendet një zgjidhje. Ku t'ja kërkon? Në hënë e kërkon. Ëngjëvi ja kërkon. Presidenti i Republikës, kur shikon që majoranca dhe opozita nuk po gjejnë gjuhën për një kohë ka gjatë, dhe për më tepër opozita i ka bërë thirrje presidentit, luaj rolin tënd si garantues i kushtetutës. Dhe presidenti se ka vënë ujin zjarr dhe për të larë gojën sot më po i quani larje gojën. Uroj, po lau gojën. Vjen keq ta them, po presidenti lau gojën dhe lau gojën si një lloj si tjet pjesë e majorancës. Siç thotë edhe zonja Spiropali, që hajdeni votojmë ligjin për amnistinë dhe pastaj vazhdoni luftën. Pra hajde mbarojmë këtë hallin ton, pastaj vazhdoni, le të jetë çu parlamenti. Nuk e shqetëson gjë zonjën Spiropali. Jo, në fakt retorikën publike asnjë person agenda nuk është gati me majorancën, por nuk është. Ju jetë njëjtin gjë bëri dhe presidenti. Besoj se gjithë klasa politike do normalitet. Amnistia. Tani, nuk është. Po nuk është, a? Tani të jemi sinqert. Është një hall tjetër. Ja njerëz që janë hetimore nuk janë hall, nuk janë hall i Partisë Demokratike. Ju nuk kuptoni, ju nuk kuptoni. Janë zyrtarë të i qytetarëve shqiptar, se që është me arsye. Taksat e qytetarëve shqiptar. Do bëni detyrën ndaj tyre. Taksat e qytetarëve shqiptar. Po pra, taksat. Ne duam bëjmë transparencë. Opozita është në parlament. Po bëhet transparencë për të kontrolluar qeverinë, për të bërë transparencë, për ta vënë para përgjegjësisë. Këtë rol po na e mohon. Po çfarë kemi bërë ne nga shtatori 2021-shit deri në shtatorin e 2023-shit? 2 vite luftë me Edi Ramën dhe është krijuar vetëm një komision edhe ai me ndërhyrjen e ambasadës amerikane, sepse nuk deshte as për atë princin senatorët. Tani çmë thua mua që hajdeni në parlament dhe bëni debat atje. Ne do të bëjmë debat. Bëni betejë. Me të shurdhrit. Bëni betejë. Ja po e bëjmë, sepse ai nuk dëgjon. Ai nuk dëgjon. Ai është hyrë në autokrat. Tjetër do ta bëjë debati, nuk dëgjon. Çfarë do ta shurdhoni parlamentin? Do të kemi forma tjera. Zoti Spahoj, për çfarë ju kanë votuar? Për debatin në parlament, për përfaqësimin e njerëzve. Ne na kanë votuar që të jemi zëdhënës të atyre 650.000 votuesve. Eksaktësisht. Si do ta bëni nëse nuk e kryeni detyrën e përfaqësimit në parlament? Ne mbajmë qeverinë përgjegjëse. Ne nuk mund ta mbajmë qeverinë përgjegjëse me opozitën që duam, si opozita e Lulzim Bashës. Qëri atje dhe flegjum kur ne lëreni Lulzim Bashën të flerë dhe ju bëni opozitën. Kjo është opozita që do Edi Rama. Po ti për Edi Ramën, të gjithë do si policia që duam. Sot nuk e mendoni si drejtësia që duam, mbase e dia, mbase e dia. Ashtu e do, ashtu jo, nuk do popull. Po jo, mbase e do shumë si jeni ju. Po ai ashtu e do. Jo, nxitëm dashin e historisë. Sepse po ti ishte kështu. Ç'bën zhurmë dha asgjë tjetër. Mos do një rën pal në gjumë tjetër në protestë. Parlamenti duhet të jetë normal. Pra duhet të jetë normal. Duhet të jetë normal. Po këtë propozon. Dhe i kanë bërë thirrjen rreth parë Edi Ramës, që i takon majorancës, ta kthej normalitet. Bëhet debat, bëhet betejë. Bëhet debat, është konsumuar. Po jo, është politike. Debati deri tani është konsumuar. Se kanë lexuar nga shtatori i 2021-shit. Se kanë lexuar deri në gusht të 2023-shit. Debati është stër konsumuar. Sot ispa, tani ju na thoni prapa të bëjë debat. Zotin e Sturi, jo. Ula, po ju thënë që debati është vdekur na bëjmë debat. Nuk jemi në debat. Nuk jemi në Zotin e Sturi, mos do kjo majorancë dhe Edi Rama njërën palë që flen në parlament dhe tjetrën që proteston jashtë parlamentit. Se çfarë do Edi Rama? Mua nuk më intereson shumë. Jo, do të më intereson se jeni përfaqësues si opozitës. Çfarë duan zgjedhësit shqiptar? Zgjedhësit nga ne, si përfaqësues, të opozitës. Duan përfaqësues, duan zërin e tyre, prandaj mesazhin që marrën nga qytetarët shqiptar që ne përfaqësojmë në kuvend. Janë të lumtur që protestojnë me fjalë. Qëndroni fort.
mbroni interesat tona, deri sa majoranca të pranoi të drejtat kushtetuse. Keni dyshim ju që... Jo, çfarë produkti keni arritur me flakadan dhe kalimi përmbys? Do të arrim. Do të kuptoj kërkesën për marrëdhënie. Nuk është shikoj, shqetësimi për ju, mendoj unë. Nuk duhet jetë që çfarë ka arritur opozita me këto përpjekje që bën. Se unë jam e shqetësuar se diktatori anormal, disfunksional një budget që votohet për 4 minuta. Diktatori mund mos dëgjoj, por shqetësimi juaj duhet jetë ky. Përse Shqipëria ka mbritur në këtë pikë? Nuk ka ndodhur ndonjëherë në 33 vjet demokraci në Shqipëri, pavarësisht përpjekjeve të mëdha opozit majorancë, gjithmonë është gjetur gjuha për çështjet themelore, për integrimin evropian, për komisione hetimore, për reformën zgjedhore, kush ka qenë në majorancë, Fatosnano, a Sali Berisha, në të gjitha rastet, është gjetur gjuha. Vetëm Edi Ramën, edhe kur ulesh dhe arrin akordin për reformën zgjedhore, mas një javë shkon ndryshon kushtetutën me votat atyre që dini ju. Me votat e kujt, zoti Spaus, sepse Rande pretendohet që do të ketë opozitës që duan. Me votat e opozitës që duan. Më duket se ka sërish opozitës. Me ata që kishte nga 2019 deri në 2021, tani do që ta ndryshoj kodin zgjedhor me opozitën që duam, me Lulzin Bravën, Zojën Spiropali, por nuk është vetëm ajo që ka bërë. E pa shkresën që kanë bërë për të filluar nga puna tani, mas 2 vite e ca që fjetën gjumë, po, e sabotuan reformën zgjedhore, tani do duhet që të fillojnë nga puna që ta bëjnë reformën zgjedhore. Sigur se ne po kërkojmë që të marrim pjesë. Këto 3 muaj çka keni bërë? Keni sabotuar apo keni ndihmuar? Po si jemi në emër? Po jo vërsieni ju. Ne si jemi pjesë e komisionit. Ne po luftojmë këto 3 muaj që të hyjmë në komision. Na jepet kryetar, bashkëkryetari. Na jepi bashkëkryetari. Dhe antarësia, sepse jemi 43 vjet nga kush kërkoni. Kërkoni titoni Ramës si pazarin e kemë ne jo me Lulbashën. Jo, më ke kapim. Po kështu është. Po e ke kapim. E koncepton ti kështu. Po ka një raport ose bëj audien. Ka një raport ose bëj audien. Që ka vënë një sër detyrash për të zgjidhur me reformën e ardhshme zgjedhore. Dhe ne duam që të zgjidhen duke mbajtur në konsiderat interesat e të dy palëve. Jo vetëm interesat e majorancës. Po e keni ju kapim. Reformën zgjedhore e shikoni si pazar, më mirë mos a bëjmë. Jo, kjo është pretendimi për zotin Esturi. Jo, nuk po them pazar, sepse reformën zgjedhore ka që nga 92 e këtij zgjedhore. Sa po e tha për? Asnjë nuk ka dalë bi për përfaqësimin, për pazar. Për përfaqësimen. Po për përfaqësimin, atë. Kjo është një komision ku janë të ulur njerëz që nuk janë sot pjesë e Parlamentit të Shqipërisë. Pra Karriga të Elena Bosh. Një bashkëkryetar i cili është i kontestueshëm dhe një palë tjetër që pretendon se është shumicë dhe thotë se ka bashkëkryetar në këtë komision. Nga 43 deputet. Nga 43. Ja, ka një numër konkret. Nga 43. Si 43 nga 53. Ligjërisht. Ligji njeh subjektin politik dhe jo grup deputetë. Po, subjektin politik, dakord. Jemi dakord tu? Ka një vendim gjykatës ka thënë prit ta sjerojmë. Jo, po spekulo. Një subjekt politik dhe ka një vendim gjykatës ka thënë parë që një e rrit themelimin si Parti Demokratike. Dhe ka një vendim të komisionit të vetingut i cili shkarkon atë gjykatën e apelit sepse në mënyrë të padrejtë, kjo është ligjshme. Ka njohur pal atë që nuk është pal dhe i ka hequr të drejtën e përfaqësimit Parti Demokratike Komisionit të Rithemelimit. Po mbashënim to pra, ka problem. Është Partia Demokratike Rithemelimi subjekti ligjor. Ti nuk e do. Ka mundësi tani të thotë. Majoranca nuk e do këtë. Atë do të jemi ndërsh. Ne shpjegoj këtë gjë. Përveç sa që majoranca do opozitën që duam. Do bravën. E ti. Bravo dhe Alibashi profesor. Pra mos po e lini këtë. Le mbaroj arsyetimin tim. Ta dëgjojmë zotin Esturi, pastaj duam si po lëm boshne. Ne po kërkojmë të marrim pjesë. Si po lëm bosh? Ne po luftojmë që të marrim pjesë në reformën zgjedhore. Si po lëm bosh? Atë ka ditur që atje kanë thuajse një dakordsi për të arritur reformën me një bashkëkryetar të palës tjetër. Të lutem, ne po kërkojmë na jepe bashkëkryetari dhe po kërkojmë antarësinë në përputhje me vendimin. A jemi ne shumica? Majoranca e ka çuar OSBE-s
me bashkëkryetarin nga Partia Demokratike Formale. Sepse nuk do reformën e zoti Elibeaj. Nuk do reformën e, e do me patericat e veta. Zoti Nezër apo i reformën e mbaroi arsye. E do reformën si intereson atyre. Deklaroi Basha, deklaroi Basha sot që është arritur konsensusi. Është arritur kompromisi. Procesi i reformës zgjedhore me këtë komision që është, domethënë me dy bashkëdrejtuesit që janë Elibeaj dhe Çiknori. Dhe ka kushte, lista e hapura dhe votën e diasporës, por do ta diskutojmë pas pak. Madje kanë bërë një letër për bashkët ose BE-s. Ose BE-s sot. Por Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i drejtuar nga Gazvend Bardhi, i cili është tërësisht legjitim, tash nuk ka asnjë kontestim, as te gjykatat, as te partia, as te parlamenti, propozon në emër të grupit i cili është 43 veta, shumë më i madh, 4 herë më i madh sesa 11 veta që janë në grupin tjetër, propozon bashkëkryetarin e reformës zgjedhore dhe është detyrë e grupit parlamentar të propozojë bashkëkryetarin e reformës zgjedhore dhe nuk merret parasysh kjo. Sapo e tham, nëse ju rrisikloni argumentet para syve të gjë, mund si ta marrë. Ta mbylli ide të drejtuesit se e kemi ndërprerë disa herë. Ta zëm, Çuçi kontrollon 30 deputet. Plarenti me që hyri aty 40 deputet dhe 10 tjerë i kontrollon zoti kujton Xhafi. Jo, s'është ashtu, po s'është, po nuk është. Ti po e shpreh rënë dora, po s'është ashtu. Po kështu pra është. Po nuk është gjërisht kështu. Unë ne po flasim për grupin parlamentar, ne po flasim për korante. Po çse flasim për korante apo po themi po është. Është një korant i spallës, një korant i. Po ja pra. I spallës një korant i një tjetër po diun domoshta. Gjithë janë deputet Partisë Demokratike. Nuk është se ka një sigël tjetër. Janë të ndarë, vëlla. Janë të ndarë. Janë të ndarë në përsa kuar qartë si si është. Janë vënë perde, por nuk kanë vënë mora atë. Po ja pra se çu është puna. O zotri, ata janë të ata kanë dalë në rajon, ata kanë dalë në ju mos do do të po jo por jo se është një dalë në rajon, ata kanë dalë në rajon, është një dalë në rajon, është një legjik më. Po çfarë si, jote është gabuar këtu? Si që që po çfarë bile nuk po themë gabuar. Se kush kontrollon grupin më të madh deputetëve të Partisë Socialiste për të vendosur se kush jehet bashkëkryetari i komisionit zgjedhor, jo më se ka sigël aty. Edhe këta kanë sigël, nuk janë ndarë akoma. Ta po bëjmë betejë për vulën e për siglën. Mi më kushtoj dhe në të gjitha rastet ka bushtosin të gjitha ato që kanë një situacion. Ka vlerë pikërisht logoja. Sepse ligji njeh subjektin politik, nuk njeh një grup deputetësh, cilët janë të palegalizuar. Nuk e din se ku janë. Një grup parlamentar. Një grup parlamentar. Rregulloria po vjen në kushte. Një grup parlamentar. Duhet të jetë një grup parlamentar akoma. Po është mos si grup parlamentar. Po jemi më kuptuar. Gaz Bardhi është kryetari i grupit parlamentar. Është grup parlamentar. Është kryetari i grupit parlamentar. I zgjedhur Partisë Demokratike. Ai grupi tjetër i kujt është? Dhe duhet ta njoh. Atë shkogjia e tij kujt është? Ai është grupi i Edi Ramës. Je në parlament më buri do duhet dish me me kë ka një emërtesë kush e përcaktoi 43 deputet të Partisë Demokratike të ardhur në kuvend nga janë kolektet tu më buri do po është shumica i dashur Nestor është shumica që përcakton shumica grupit parlamentar shumica përcakton se jo, po ja të shkruajmë ne socialistët po kthej quajti te jemi opozita. Jeni pjesë. Ne jemi opozita parlamentar që ka dalë nga zgjedhjet 2022, cilët ende nuk jeni formalizuar si subjekt me logon. Jo, mor jemi grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Nuk jeni. I njohur edhe nga majoranca dhe kuvendi. Nga kush? Por nga kuvendi, mor. Gaz Bardhi është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Zyrtarisht. Charles. Por, që në momentin që Gaz Bardhi dhe deputetet e tjerë bashkuan përpjeket me deputetet e rithemelimit, majoranca nuk e nje. Me që të drejt, kush është majoranca, po, kush ja ka dhënë këtë pushtet? Se e keni problemi brenda. E caktojnë, po... Prandaj po. Ore si ti ka problemi për rastin e grupit 53 deputetë, 53 deputetë, 43 deputetë kanë përcaktuar ju doni politik të njëjtë të unifikuar. Jemi në opozita ne më, ju doni të shoh Rama më. Ju gjithçka keni. Sotën e suri. Kërkesa e libi keni këtë kur ajo për thënë që fishek zjarrit i kanë përbashën. Po përbashën pra sepse i ka zën derën aty. Nuk e hap derën pikërisht se ka Komisioni Detimore Parlamentar nuk u apengoi Basha.
Komision Parlamentare duke u apengojnë bashkë. Ishin kush ishte Komision Parlamentare? Komisioni Reformës Zgjedhore u apengon bashkë. Ishte zonja Tabaku apo jo? Dhe ishte nën kryetare Partisë Demokratike. Kështu? Kështu ka qenë? Po. Ah, po. Edhe çfarë do të thotë? Edhe çfarë do të thotë? Çfarë nuk kupton kjo? Çfarë do të thotë? Çfarë nuk kupton? Ishte pjesë e asaj pjese. Po e pastaj nuk ishte pjesë e rithemelimit atko. Po e pastaj. E pastaj çfarë treguesi është? Si që të rguësit. Se ju thone që ty muësit e flakadanët i kanë për lullëzim bashën. Pikërisht për se i ka zënë derën, nuk po din të hynë. Kjo fëse ju realist, i kuptoni këshu është... Realist... është problemi juaj, kjo fëse i kuptoni këshu. Por, ne kemi shprehur mjaft qartë që gjithë qëndrimi hynë atje është për dy çështje. Kur? Të në krijohen komisionet hetimore parlamentare. Me protest. Dhe dyta të marim pjesë në reformën gjedhore. Sepse kemi atë debatin që thua institucionali e kemi bërë për 2 vite, gjysmën e mandatit. Por si u lodhën ka shpejtë? Dhe nuk na japin të drejta. Nuk na jojnë, sepse duan. Në këtë mënyrë jo si lodhën. Po mirë, jemi. Ne do vazhdojmë vinë tjetër këtu aty. Ne do të vazhdojmë, kështu si e kemi nisur, prandaj derisa ta bëjmë objektivave. Në një betejë alternative për hir të arritjes së objektivave, a do të ishte më mirë ta hibridizoni të luftën tuaj, pra të ishit edhe proaktiv në parlament për çfarë ju kanë votuar njerëzit, por të bënit edhe protestën edhe zotimet tuaja me mosbindje civile, protesta, gjithçfarë keni premtuar dhe i takon një opozite. Po pse nuk i kemi bëni paralelisht? Ke parti ndonjë ndryshim në sjelljen e Edi Ramës? Po do të dish mendimin tim personal? Edi Rama largohet, lejon zgjedhjet lira këtu në këtë vend. Vetëm kur? Vetëm me forcë. Ah, bravo. Cila është forca që mund të përdorni për të larguar Edi Ramën? Forcërisht vetë fjalën për forcë. Por kjo nuk është. A keni forcë? Nuk është. Kemi forcë. Keni? Po kur del, kur del dhe kërcënon opozitën, kur del dhe kërcënon opozitën, kur janë shkelur gjitha drejtat kushtetuese, kjo nuk është demokratike. Nëse stabiliteti vlen, nëse stabiliteti, po po, se e pe që nga 2019 ai këtej. E pe në korrik në 24 korrik të 2022-shit, e pe forcën apo jo? Po kur stabiliteti vlen më shumë se demokracia, fillon e bëhet çu. Tolerohet Edi Rama. Edhe pastaj arrin në një diktaturë. Ishte fort tretari juaj. Pse do të ketë forcë? Pse do të ketë forcë të kemi zgjedhje zgjedhje të drejta dhe të lira? Do të kemi standarde? Standarde të vërtetë. Mekanizma të barabartë. Shëndrimi do të thonë që mendon se kjo është vetëm zgjidhje për të larguar Edi Ramën nga pushteti. Nuk e pres. Edi Rama nga pushteti me këtë mënyrë largohet. Po nuk pa të forcë. Por qytetarët shqiptar duhet kuptojnë që kanë hyrë në rrethin e një regjimi narkoshteti dhe sa më shumë kohë kalon e keqja do të trokasi edhe ke dera jote Nestor si që doli ajo zonja atje dhe thoshtem kanë heq maman nga puna ajo që është afër Edi Ramës spoja përmënd emri kështu do ju vije keqja gjithë të gjitha tyre që bëjnë seri edhe intelektualve edhe shoqëri civile edhe administratës publike do të shikojnë që kur t'u vije keqja do thonë pse mua, pse tani, pse ka rënd dhe do të gjendën veçuar një dhe duhet edhe kontributi opozitës që ta bëjmë më konstruktiv dhe batin interesante. Cila është pra, nuk ishte akuz dhe as palëmërim individual. Jo, nuk ishte për mua. E kishte për të gjithë fare për mua indiferentët. E kam fjallë pikërisht ke forca. Atëherë, në 2019, pavarësisht mënyrës dhe që bërë një shkoj një lojë në korrik të 2021-shit, mos shko një 2022-shit, mos shko në 2019-shit. Po më ndigjohë se po të vinë ndimë. Kjo është protesta më e madhe që është bërë 33 vjetë nga opozita. Po pra, atëre, nga e themelimi, bile. Dorëzu mandatet, bërën protesta, pavarësisht faktit se si e rodhën ngjarjet, që për mu bën vetë vrasje politike, gjithsesi kishën forcë. Dhe kjo e detyroi majorancën që ta merrte për bazë edhe këtë opozitë, e cila ishte larguar dhe kishte vajtë në rrugë, që ishte pjesë e marrëveshjes për kodin zgjedhor dhe për mëtej, cilin e prishim pas javës. Çfarë rëndësie ka? Me bekimin e ambasadores Kim. Rëndësi ka se ka një forcë që prishte forca ma. Po fitoi zgjedhjet. Ti shoh institutin dhe fitoi zgjedhjet. Se me sistemin e shkuar fitoi zgjedhjet. Edi Rama ditën e opozicionin dhe bëni vetëm zgjedhje. Zotë Nestori, ku e shkarkoi forcën tek djegja e mandateve, shkarkoi forcën e saj opozitës? Ku e dogji?
kishte masa më poshtë, pastaj rezultati. Sepse po tjetë përreshtu për proteste madhe dhe Luzim Basha ka bërë proteste masive. Do të ta tregoj forcën unë. Do të ta tregoj forcën e opozitës? Sot? Kur? Cila është forca e opozitës sot? Ne kemi marrë rreth 600.000 vota në 14 maj të 2023-shit. Rrita pa rrita. Pa kryetar partije. Po 500 ishin pa emrin, pa emrin në fletën e votimit. Pa komisioner, pa numërues. Me gjithë pushtetin që ka majoranca, me gjithë pushtetin në dispozicion, pa para, dhe morëm 600.000 vota. Zotë Spa, unë e kam dëgjuar dhe erë tjetër të kalkulim tuaj, por besoj se për një opozitë nuk është vetë knasike. Po t'jesh në kushte, dua të them që, po t'jesh në kushte normale, do t'a shikosh edhe më mirë forcën e opozitës. Po t'ja përshti një javë para zgjedhjeve, 650.000 pensionistëve, t'ju hapësh 50.000 lekë, sigurisht 50.000 vota i ke marrë këtu, da. I ke të rregjur, apo jo? Po të rrisësh rrogat ti, tre ditë para se të zhvillohen zgjedhjet, sigurisht edhe këtu i ke marrë një 50.000 vota të tjera. Po këtu bëjnë 100.000 vota, i ke marrë nga një krau, i ke kaluar te krau tjetër, që do të thotë 200.000 vota. Po të ishin, kishte dalë Edi Rama, do të kishte dalë. Nuk bën shollë. Edi Rama do ta bëj këtë edhe në pranë të zgjedhjeve të ardhshme. Sepse ju pëlqen ju, kjo është mënyra që Edi Rama nuk zhvillon zgjedhjet lira të ndeshme. Dakord, por nëse Edi Rama vendos të shkel ligjin me të dy këmbët edhe në pranë zgjedhjeve të ardhshme, nuk mund të jetë rishi. Andaj dialogu e normaliteti nuk vlen me Edi Ramën. Që dhe spau, kjo do të që edhe vimësia juaj do tjetë në anormalitet? Kjo është e shumë? Diri sa të qësohen kërkesat. Po ju them, kemi dy kërkesa për të vendosur normalitetin në parlament. Që dhe spau, Ministre Rama ka qenë i ullur në Karigën ku keni qenë, ku jeni ullur ju sonte. Dhe është zotuar me shumë bindje. Nuk besoj se është tërë sjellës. Është në mandatin e tretë në vitin e 11 qeverisjes. Ai shikon ndeshje, humbet kombëtarja. Po flas për rezultatet në politik. Gatë, ju ka premtuar që nuk ka asnjë kthim mbrapa, nuk ka mbrapa ktheu dhe asnjë negocim me ju. Atëre komisionet e timore atëre nëse flitet me këtë gjuhë, në nëse flitet me këtë gjuhë, pse duhet shkojmë ne të debatojmë parlament kur nuk ka kthim pas? Për të bërë rolin e kukullës. Për të na përfaqësuar se u kemi votuar. Po si ju përfaqësojmë ne? Ne ju përfaqësojmë duke ju mbrojtur interesat juaj. Por gjithsesi ai thotë, s'ka komisione hetimore për të më kontrolluar mua se si i përdorun paratë e buxhetit. Atëherë po e lini fushën të lirë. Si? Le të mos ketë komisione, le të mos ketë interpelanca, le të votohet buxheti për 4 minuta. Po të mos realizosh në rrugë ose të mos realizosh funksionin për cilin ja zgjedhur parlament, nuk do të thotë që e ke lënë fushën të lirë. Kur nuk realizon funksionin, atëherë e bër mash një majorancë shon. Do iniciativë dhe çdo projekt ligj në fund, siç e ka menduar dhe siç e ka propozuar, unë mendoj që ata realizojnë objektivat. Kjo është rruga. Dhe ju vjen rrinë në rrugë për funksionuar një vend i cili mendon të bëhet antar i Bashkimit Evropian. Kjo është rruga se si ata po vazhdojnë ju fajsojnë. Ajo që kanë vënë reun, i gjithë komuniteti ndërkombëtar i thotë që mënyra se si funksionon parlamenti në Shqipëri nuk është ajo e një vendi që synon të integrohet Bashkimin Evropian. Po ata gishtin akuzën se kanë tek anormaliteti opozitës. Integrimin, jo, s'është e vërtetë. E kanë fjalën për majorancë. Jo. Majoranca? Integrimin ka alibi dhe përgjigje anormalitetin e së vetë. Në radhë parë është përgjigje e majorancës apo jo? Po kjo i bie, për kërkesat e opozitës, ata që janë për kërkesat e zgjarëve më bërë. Për kërkesat e opozitës, Komisioni Evropian është shprehur qartë që ka të drejtë opozita, edhe për komisionet e timore, edhe për formën zgjedhore. Raporti Komisionit Evropian, pak sekonda publicitet dhe ne rikthehemi me pjesën e tretë dhe të fundit të debatit, ju vazhdoni na ndiqni.
ishte një dit beteje në parlament, një dit beteje këtu në rrugën e shpresës, opozita e cila që pa shikuar të mos ekzistonte, të ishte thjesht një stoli e armikut më tegër të qenjes së shqiptarve, regjimit Edi Rams, sot është më në këmbë se kur. Opozita, kaloj, mbijetoj skenar nga më antidemokratikët, më antishqiptarët, por e veshur me idealet më fisnike të popullit opozitar, ajo është sot këtu në këmbë e gatshme për çdo betejë pa kthim gjerë në fitore. Ky ishte mesazhi i përnatshëm i Sali Berishës nga arresti i shtëpisë dhe mbrëmjen e sonte. Sot ispao, a ndjeni një lloj stimuli dhe vetkënaqësie si opozitë sipas rithemelimit kur shihni mbledhjen e përnatshme të ajo që dikur shquhej si rrugica e Salës, se sot po njihet si rrugica e shpresës? Kjo është martesa e re që i keni vënë me zotin Berisha në krye. Si shprehje përgjegjësisë të antarësisë dhe simpatizantëve të PD-s, por dhe qytetarëve shqiptar, por një çështje që është në interesin e gjithë shoqërisë shqiptare, që të kemi një vend demokratik, institucione demokratike që funksionojnë si në gjithë vendet e tjera, përfshirë vendet, shumicën e vendeve të Ballkanit Perëndimor, edhe që solidaritetin pas kësaj vendimarrje për arrestin shtëpiak Sali Berishës e mirë kuptoj, por a besoni që do duhet të decentralizohej fokusi, pra mos ishte e gjithë pesha e të bërit opozit aty dhe në protest? O, kjo është, si më thonë, situata më emergjente, dhe po e them që është detyra jonë që të dalim në mbështetje të kryetarit Partisë Demokratike, se përpiqen joja të na vënë pozitë vështirë kur thonë që po pse në mbështetje të Sali Berishës do të dilni. Jo, nuk e kontestova as mbështetjen dhe as solidaritetin. Kryetari i partisë. Por ju pyeta për decentralizim të misionit si opozitë dhe sa mund të zgjasë ky lloj solidariteti? Aty është shpreha më e qartë e regjimit që po krijohet në Shqipëri, në sjellje ndaj Sali Berishës, sepse ka 3 vjet që hetohet dhe nuk ka dalë as i fakt dhe as i provë. Së dyti kërkohet të merret mas ndaj ti dhe u mor arrest shtëpie, kur përsëri spaku, si në kuvend, ashtu dhe në gjykat, nuk paraqiti as i provë. Dhe së treti, po ta kesh parë çështjen, është tërsisht e stisur. Nuk ka ku mbahet. Nëse Sali Berisha po mbyllet në arrest shtëpiak për shkeljet procedurave, po qa duhet bërë për Edi Ramën? Kjo për tokën e teatrit, kjo për tokën e portit të Durësit, kjo për tokën atje tjetër në kur është dhëmë për shkollë. Nëse ka shkelje pra, dhe drejtësia i ka në tavolinë ato dosje, le të bëhet për të gjithë njësoj. Kjo që po themi në që është me dy standarte. Dhe treta, është arrestuar, nuk ndodhë në asnjë vend demokratik, të arrestohet lideri i opozitës. Dhe ti mbyllet goja ati, ti kërkohet mos komunikoj me asnjëri, me gjithë se ai e ka funksion si deputet që të komunikoj me gjithë njerëzit. Nuk e kontestova solidaritetin, por ju pyeta sa mund të zgjas, da mund të përqendroheni vetëm aty. Sa mund të zgjas, do të zgjas derisa kjo çështje të futet në normalitetin demokratik. Cila çështje? Kur apeli, apeli, apeli me drejtsinë. Po patjetër, apeli të marrë një vendim në përputhje me kushtetutën dhe në përputhje me ligjet tona. Sa për i takon parlamentit,
do të marë rrugë kur të plotësohen kërkesa tona kushtetuese. Pra mbeteni tek zotimet e gjenezës. Nesër ka një mbledhje urgjente në Dienin dhe informacionet e gazetarëve të redaksisë tonë orën 9 të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. A e dini motivacionin, keni informacion apo është fjalë për këtë letër të bashkëqytetarëve për Komisionin e Reformës Zgjedhore apo nuk është vetëm ky? Për të raportuar qëndrimet tona. Me për periudhën që vjen për gjitha çështjet. A kanë bëjë letra që keni parë sot adresimi prosobe? Ajo mund tjetë njëra për i tyre. Qëfar besoni si do të ndodhë me Komisionin e Reformës Zgjedhore? Qëfar ndodhë këse radhë me produktin e domosdoshëm që do duhet kemi nga reformë? Nëse ne dorim të flem dhe të bëjmë atë opozitën e bindur që vjen në një parlament normal, Edi Rama do të bëjë atë që bëri në vitin 2020. Por nëse ju nuk flini dhe protestoni? Urdhro? Nëse nuk flini dhe protestoni? Ne kemi detyrë të protestojmë. Por dhe i bëjmë thirrje edhe të tjerëve të na bashkohen, sepse sa më shumë nuk është thjesht interesi ynë, është interesi i shoqërisë. Prandaj të bashkohen. Të gjithëve, rinis, ju thash edhe më parë, intelektualëve, shoqërisë civile, medias. Dhe thoni për te opozitës. Kujdo që krijon një opinion në publik, të vit bashkohet, sepse vendi po rrëshqet dhe drejt autokracisë. Besoj se e dëgjua zonjën Spërpali, por nuk është e vetmja që u tha se kur disa dorëhiqen ose largohen, zëvendësohen gjithmonë nga të tjerë. Dhe besoj se referencë kishte kësaj radhe Lulzim Bashën, ndoshta edhe për 84-shën e nevojshme. Zonja Spiropali. Zonja Spiropali dhe Edi Rama do KPR-n. Këtë veproi si të veproi. Kësaj nuk është KPR-a, është Lulzim Basha. Po patjetër. Do opozita që duan, Lulzim Basha është opozita që duan. Po bëni opozit normale, opozita që duan. Po kuptojmë këtë. Po të bëni opozit normale në parlament, ju zgjumë. Po e kemi bërë në opozitën normale. Nuk dëgjohemi këto zotë spa. Dhe na ka shkelur të gjitha drejtat tona kushtetuese me këmbë. Tani do të vazhdojmë të na shkelin akoma më tepër. Për shkak të normalitetit ju ka shkelur të gjitha drejtat tona. Po është vërtet që emri i zotit Berisha ju ndan edhe në mbledhje pasi nga disa informacione të cilat kanë rrjedhur thuhet se nuk keni pasur akordancë dhe as dakordsi as për një rezolutë për ish-kryeministrin. Nuk ka pasur. Ka koleg tuaj ndoshta edhe nga rithemelimi e palët tjera që thonë se nuk duhet sulmuar ambasada amerikane dhe as pak më. Nuk ka pasur kontradikta të kësaj natyre. Ne kemi arritur të unifikohemi brenda grupit parlamentar, mbajmë një qëndrim siç e keni vënë re në kuvend dhe shpresoj shumë shpejt ndoshta brenda këtij muaji do të unifikohemi edhe në qëndrimet në parti. Keni negocim në ndërkohë me këtë palë për cilën po thoni shpresojmë që brenda muajit kur mblidhemi në parlament sigurisht bisedojmë edhe për çështjet cilat deri tani na kanë ndarë. Ndërsa deri në shtator na ndante gjithçka, sot na ndan shumë pak dhe të dy palët janë të ndërgjeshme, janë shprehur publikisht që po punojmë dhe shumë shpejt shprezojmë të arrijmë unifikimin edhe në parti. Kur thoni shumë shpejt, çfarë keni parasysh? Ka një plan projekt konkret për fundin e këtij muaji? Unë shpresoj që deri në fund muajit të zgjidhet, por nuk do ishte qiameti i madh nëse pas 4 muaj shkon edhe jam në shok. Jo, në fakt qiameti do duhet ishte sepse u tha dhe ose beja sot që zgjidhjet janë afër. 2025 apo afër. Dy palët kanë shprehur vullnetin e plot që të bashkohemi në parti. Jeni ende dy palë. Të bashkohemi. Zotë Nesturi. Jeni ende dy palë. Unë ju e thash qartë. Mund të jenë edhe më shumë se dy. Ne jemi unifikuar. Jemi bashkëpunimet. Jemi unifikuar në sepse deri tani kemi qenë bashkëpunim. Bashkëpunim në aksion opozitar. Nuk se keni pas një bashkëpunim tjetër. Nuk ju imponon. Ne jemi unifikuar. Si parti është tjetër gjë. Ne kemi dy qendrime. Edhe po jo edhe parlament ka qenë. Gjithë aksionet në parlament kanë qenë janë shprehur në aksion opozitar dhe nuk kanë pasur rast ta tregojnë në sensin e një aksioni që ka të bëjë me një temin me nismë ligjore por nismë ligjore kemi marrë pa funduar me aksionin opozitar pa fundësisht kemi marrë nismë të përbashkëta ligjore bashkë në mbajtjen e fundësisht kemi marrë nismë të përbashkëta ligjore zotë Spau thotë se deri në fund muajit do të shkrien drejt bashkimit për çështjet që na shqetësojnë bashkërisht do të qëndrojmë edhe për çështjet në parti. Çfarë nëse ndodh kështu deri në fund të muajit, zotë Nesturi, cili është parashikimi juaj për opozitën? Shiko, e para punës herë ky është një element i cili u përket atyre. Dhe normale një opozitë e cila duhet ketë kohezion me vetes, i bën mirë
vet pluralizmit i bërë një... Sigurisht, u përket atyre, për opozita është aset i uni. Por, pra, më prandaj e them këtë gjë, gjithë kështë qëtësim ka të bëjmë më në qështjen, jo vetëm në sensin se si do të operojnë ata, do më në do pinë kafe bashkë për jo. Po sa i shërben vëndit dhe si përkthehet kjo në debatin dhe mbetjen parlamentare që ndodhë të brënda. Sepse deri tani nuk ka produkt. Ne po flasim, po numrem minutajin se sa, me sa minuta kaloj kjo liqë, me sa minuta u kaloj kjo prej budget. Dhe statistikat që rëzohet zdo iniciativa opozitës. Ne po vëjmë më rekordin bujnës. Se me sa minuta po kalojmë ligjet, çfarë produkti ka pasur? Qose ky është qëllimi juaj, çfarë produkti ka pasur? Se sa bëhet, se sa shpejt kaloni ligj? Mo nuk duhet se çfarë produkti ka pasur? Ka një element i qëndrimi ynë, qëndrimi ynë tolerant. Lën atë qytetarit për të parë se çfarë do thoni. Një kuptues. Kur keni qenë tolerant? Se çfarë besimi do të bëni nga shtatori? Po sigurisht ne nuk do të bëjmë fresk qeverisë. Ne në parlament nuk jemi për të miratuar ato që qeverisë të rekordës së majorancës. Po tolerancë nuk keni qenë, keni bërë opozitarizëm. Po patjetër. Prandaj tani na thuhet, nuk vazhdoni ta bëni. Kthehuni, kur them tolerant, do të thotë kthehuni në normalitet në parlament. Në normalitet. Kjo është vetë çfarë bëhet. Nuk mund të kthehemi. Por ju mund të jeni normal, nuk ka problem. Vazhdoni ta shkelni. Po them institucionin do të shkojë ke normaliteti. Pse? Sepse normalitetin e kemi provuar 2 vjetë. Dhe ka qeveria, majorancën. Për ju nuk si edhe produkt nuk funksionon. Ajo një qizme e kërkoni nga normalitetin. Ajo një qizme e kërkoni nga normalitetin. Ju lutëm se nuk dëgjojmë. Nuk gjerizin e opozitës. Gjithë bisedën nuk komunikimin. Zotë Neza, atër, për ju në qofë se nuk është në dorë të opozitës. Në dorë të qeverisë dhe majorancës. Në dorë të qeverisë dhe majorancës. Plëcimi i kushteve. Besoni se këtu një zhjë zhjitë e ngërqit. Po qëfar për një majorancë cilë është totalisht në stokë qarëse? Seancën e 5 tetorit, atër ka filluar. Kur ta kërkuan bashkëkryetari në Komisionin e Reformës Zgjedhore, krejt papritur, doli pas bile jashtë agjendës së ditës, agjendës parlamentare, doli kryetari edhe fa nuk... A priori, ju dhe opozita mund të keni tërësisht të drejtë, më thonim në kushtet reale, e përkthejmë në realitet, qëfar me një majorancë totalisht mos kokëqarse dhe indiferente, e cila thot nuk negocioj. Keni një ligj për komisionet e reja hetimore parlamentare, shkoni dhe paraqitni komisione me indicjet arsyeshme dhe objekt. Si veprohet në këto kushte një opozitë që do të vijojmë ta shohim në rrugë? Atë në këtë rast ka në fund të javës do mblidhet komisioni i reformës zgjedhore, prej lang të hetimit. Që është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Po, që është shumë i rëndësishëm. OSBE ka kërkuar që të gjitha palet të përfaqësohen në komisionin e reformës zgjedhore. Në atë formë që do të mblidhet në fund të javës komisioni i reformës zgjedhore, jo të gjitha palet janë të përfaqësuar. Nuk përfaqësohet. Dhe unë mendoj se OSBE nuk duhet të suportojë, qoftë edhe me ekspert, një komision të reformës zgjedhore i cili kontestohet nga opozita. Po nëse nëse ata gjykata do të mbetemi në duart të OSBE. OSBE-ja do t'japi ekspertizën teknike. Reforma zgjedhore, po don OSBE-ja shumë e rëndësishme në këtë proces. Për shkak se i gjithë agjenda e komisionit ndërtohet mbi raportin e OSBE-ja të tjerë për zgjedhjet të fundit. E dëgjua zonë Spiropali, OSBE-ja tha nuk është as Kurani as Bibla, se më dëgjoi mua që po e citoja me seriozitet. Ata të bëjnë punën e tyre, secili ka një pjesë për të bërë në mënyrë të tillë që në Shqipëri të sillet normaliteti, qeveria të pranojë opozitën siç është. Majoranca të pranoj pakicën si po ju flas për rëndësinë e arbitrimit. Edhe kësaj radhe do duhet t'ia besojmë fatin e të bërit opozitë dhe përfaqësimit OSBE-s. Deri tani në qeveria dhe majoranca nuk ka bërë asnjë lëshim. Për kundërzi ka shpikur edhe disa formula. Ta zëm ajo formula e konsensusit aritmetik, nuk ekziston kurkund ajo. Nëse ti ke konsensus do të kesh ose social ose politik ose ku diun, do të thonë diçka po aritmetik, nuk ka shfletoj ti gjithë algebrat, gjithë kimit, gjithë fizikat nuk e gjen konsensus aritmetik. Çfarë është i vlefshëm konsensusi aritmetik? Konsensusi aritmetik është pazari. Pazari që e përmendi në story pak më herë. Po me kë do të bëjë pazari? Nuk është konsensus. Do të bëjë pazari nuk ka konsensus. Është pazar. Domthon ne kemi 74 vota, na duan 10 vota, këto 10 vota do t'i marrim tek Lul Basha, tek Tondoshi. Ku mund të gjejë ndonjë tjetër ndoshta, se ka aty plot që mund të gjendë në rastet e tilla domethënë. Ju dëgjova paraprakisht që madje thatë se është arritur ky kompromis. Unë mendoj se është arritur do të nisim me deklaratën e Zimbabwe. Lista të hapura dhe votë diasporës. Ka një gjë, dy bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore kanë të drejtën e vetos. Do të thotë se çdo propozim i cili nuk shkon konform
tjetrit, mund të rëzohet. Rëzohet. Unë mendoj se pjesë e kësaj gjeje është edhe propozimi i cili do rëzohet. Po ashtu. Edhe kjo një marrëveshje paraprake ose siç quhen ju një aritmetik pazari. Është konsensus aritmetik. Nuk ka asgjë politike. Aritmetik. Siç ta rama konsensus. Sot i keni dëgjuar ju kushtet që ka vendosur në zimbashkë majorancës së fundmi sa i takon reformës, flet për listat e hapura dhe votën e diasporës. Nuk jam interesuar fare për kushtet që vendos Lulzim Basha, sepse ato janë sipas dirigimit që i bën Edi Rama. Po, e dëgjuat, besoj që ishte në unison me ju se takon Komisionin Vetimore Parlamentare, i kërkoi presidentit të kthente mbrapsht ndryshimet e njanshme për komisionet. Ktu besoj ka bërë një asistencë për opozitë, ju ka ardhur mendim. Po, sepse nëse për një hap të vockël dhe një 30 hapa mbrapa me çështjet e tjera për t'u treguar gjoja opozitar. Pra ju thoni që është opozitarizëm fiktiv kë? Po, patjetër. Prandaj i fshkëllyet sot Lulzim Bashës. Sepse ligjin për komisionet hetimore, po dini, e kanë vlerësuar ambasadat përfaqësuesit këtu dhe të gjithë i kanë komunikuar qeverisë që është në kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë dhe duhet kthyer mbrapsht. Përgjigje. Përgjigje ligji që miratoi ndryshimet në ligjin për komisionet hetimore parlamentare. Janë antikushtetuese dhe duhet kthehen mbrapsht. Zoti Spau, për fund më thoni. Ju po komunikoni përsëri nga ndërkombëtarët, ju se keni bërë betejë ju për këtë gjë. Po zëri tani çfarë kemi që ne çfarë kemi bërë tash punë atë? Po çfarë kemi bërë ne deri tani për komisionet e asgjë parlamentare? Asgjë. Po është lufta jonë, është lufta jonë, përpjekja jonë që po detyron edhe ndërkombëtarët, të cilët për të qenë sinqer nuk kanë qenë konstatojnë. Nuk kanë qenë fare të dashur me megjithëse me lidhjen gjatë këtyre dy viteve, janë të detyruar të vinë në qendrimet tona, por që ndryshimet në komisionin në ligjin për komisionet hetimore parlamentare janë antikonstitucionale. Ju e thoni me mburi që ata kanë konstatuar këtë gjë, ndërkohë që ju vetë çka keni bërë? Ne keni kemi luftuar deri tani, nëse ti nuk e ke parë, nëse s'ke qenë këtu, ç'të të them ç'është vaji? Ore, nuk është disa herë kanë bërë analizë propozimeve të bësh flagazanin aty apo për komisionin. Në fund, zoti Spahov, nëse ju pyes edhe individualisht, çfarë besoni se duhet bëjë opozita nga nesër e tutje? Ja u bë edhe një protestë e kësaj forme. Do të vazhdojmë në këtë linjë dhe sa kohë që nuk do të na dëgjojnë, do të vazhdojmë po një lloj. Shkallëzojmë, po. Dhe në çdo fazë në çdo mënyrë. Në çdo fazë do të mbledhemi, do të diskutojmë dhe do marrim vendimin më të mirë të mundshëm për shkallëzimin. Por ju i keni të qarta besoj idetë dhe agjendën tuaj. Kur thoni për shkallëzim, çfarë nuk kuptoni? Jo, unë ju thash, përsa i takon Zotit Berisha, do të shikojmë si do shprehet gjykata e apelit. Që do të thotë se solidariteti vjen në rrugën e drejtësisë. Por deri më sot, qoftë analist, qoftë jurist, nuk kam parë njërin që të thotë që qëndrimi që është mbajtur ndaj Zotit Berisha është në përputhje me ligjin. Madje pash edhe avokatin e që përfaqëson banorët e Gërdecit në gjyqin me ish qeverin e Zotit Berisha, që u shpreh që qëndrimi ndaj Zotit Berisha është thellësisht i gabuar. Madje tha Spaku në qëndrimet profesionale që mban është ignorant dhe arrogant në sjelljen ndaj dhe tani po e ndajmë betejën dhe solidaritetin Zotit Berisha. Me çështjen e Zotit Berisha me drejtsinë. Për sa i takon çështjet, për sa i takon çështjet e parlamentit, ju kam thënë, komisionet hetimore parlamentare të fillojmë me ngritjen e një dy komisione dhe të vendosim barazin në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ku të përfaqësohet majoranca dhe opozita, ajo që është opozitë, shumica. Nuk lëvizni nga kërkesat e njëjta. Rregulli i shumicës, rregulli i shumicës. Shumica do të jetë komportimi edhe pse nga pala tjetër ka vetëm refuzim. Po të më jesh në parlament që opozitë të quhen se gjithandej në parlamentet e vendeve të tjera, edhe në opozitë ka një shumicë partish. Por kush quhet opozitë? Ajo që ka 3 deputet, 5 deputet, jo. Ajo që ka shumicën e deputetëve të krahut opozitar. Opozita në qofse, në qofse ne ai subjekt politik. Zotë Nestori thotë nuk keni parti. 43 deputetë ata kanë subjekt politik mos e. Si për çike mi subjekt politik jemi. Mos është si ka hyrën, si kam hyrën kuvend. E ke lexuar, e ke lexuar kushtetutën apo jo? E ke lexuar rregulloren e kuvendit? Po jo, s'është nuk fjalë. Nuk kam hyrën kuvend si përfaqësues i Partisë Demokratike. Dhe nuk ka subjekt politik që ju përfaqëson. Kuvend
Nuk ka kuvend që të mund të ndihmojmë drejtë për paralel të subir politikë që po bëhet. Ato janë në parti. Në kuvend unë po bëj subir politikë demokratike. Në kuvend dhe pa lëj fjalësh. Edhe pse kemi folur dhe herë tjetër, a mos është zgjidhja meqense indicet zoti Nesturi kanë shumë shqiptar të tjerë ti vini një emër strukturës tuaj, pra të jeni parti e re me logo dhe identitet. Se ti vëmë emrin ne kur komisioni i apelit, komisioni vetimut i thot Gjukacës që na hoqi të drejtën e vulës dhe simboleve, i thot në rastin e Partisë Demokratike, komisioni themelim, të ri themelimit ke gabuar. Zoti Spau, atëherë do të thonë që do vazhdoni ta presni drejtësinë. Do vazhdoni ta presni drejtësinë. Po ka një proces në apel. Po ka një proces, edhe por ju jeni duke humbur kohë. Edhe gjykata e lartë e ktheu dhe i tha që prisim, po prisim, dakord, nuk po them gjë. Ka një proces, por jeni duke humbur kohë fizike dhe zgjidhjet po afro. Kur ne protestojmë, pse protestoni? Kur ne presim nga organet e drejtësisë, vendimin a thoni prisni. Dakor, po prisni pra. Pra, hall me nuse e hall pa nuse, na ka gjetë me ju. Është për nuse dhe nuse të mirë. Pra duam opozitë. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e debatit sonte. Zotin Nesturi, zotin Neza, ju falenderoj për analizën. Të nderuar shikues, ky është debati i kësaj të hënë. Ndajemi bashkëtu duke ju falendëruar për vëmendjen e treguar edhe sonte së gjithmonë dhe ritakohemi nesër në orën 20:30 minuta. Deri atëherë nga unë Alba Lishani, natën e mirë.